Mirëmëngjes dashur miq, ku jemi sërish së bashku në një takim me Dita Jonë, është e mërkurë 12 qershor dhe ne jemi këtu për t'ju informuar si çdo mëngjes nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Aurora Mira. Mirëmëngjes edhe nga unë Blendi Sala, vim nga Aba Center drejt për drejt në shtëpitë tuaja edhe këtë mëngjes, zonja e Zotrin, jemi shumë të lumtur që jemi pjesë e mëngjeseve tuaja bashkë me ne sot edhe kolegë të tjerë, stafi dhe disa miq që do të na bashkohen gjatë emisionit, po këto janë disa prej temave kryesore që do të ndjekim sot. Si çdo mërkurë dhe sot do të jemi në studio bashkë me profesor Edmond Tupen në rubrikën 5 fjalë. Me profesorin do të sjellim tek ju disa prej fjalëve dhe shprehjeve shqipe që rrezikojmë t'ju humbasim për shkak të mospërdorimit. Me profesor Tupen do të jemi pranë orën 8 për të vijuar ciklin ton në mbrojtje të fjalëve dhe shprehjeve shqipe. Opozita në parlament ka parashtruar 2 ditë më parë qëllimin e saj për të votuar shkarkimin e Ilir Metës nga zyra e presidentit në këmbim të reformës së sistemit zgjedhor, të cilën ata e kërkojnë me forcë. Për të folur mbi qëllimet e opozitës parlamentare, ne kemi ftuar sot në studio zonjën Rudina Hajdari, kryetare e grupit demokrat në Kuvend. Por natyrisht për të folur edhe mbi ndeshjen e kombëtares, pra ditën e djeshme me atë moldave në Elbasan, ne do të zhvillojmë një bisedë me më të zgjeruar natyrisht me gazetarin e sportit Kris Martiro, i cili do ta informojë në hollësi mbi rezultatet e kësaj ndeshje, pra dhe arritjet e Edien Pekuqezi dhe çfarë shtrihet përpara për trajnerin Edireja. Mbas pak këtu në Dita Jonë. Pak të fituam, Më në fund të thosha. Një fitore e nëse duhet kishte qenë e vuajtur pak, po, gjithsesi. E djersitur, do thosha. Jo vetëm nga ata që ishin në fushë, por edhe nga ne që ishin të parë. A mendoni se shkarkimi i presidentit Meta është një vendim i drejtë? Kjo është pyetja që kemi sot për ju, cilën mund t'i përgjigjeni në Facebookun e A2 CNN Zonjë Zotrin. Në këtë mënyrë mendimet tuaja bëhen pjesë e programit ton. Shumë për ju na kanë shkruar tani më, por ju që s'e keni bërë ende, mund ta bëni në Facebook. Po natyrisht presim komentet tuaja dhe do t'i bëjmë ato publike në gjatë emisionit ton dhe do të shikojmë se cili është edhe opinioni që kanë teleshikuesit tanë në lidhje me këtë temë mjaft të nxehtë. Absolutisht, mos për politikën njerë ne shqiptarët kemi gjithmonë se çfarë themi. Mirë, në rregull është gjithçka pra për sa i takon dhe asaj çka do të shikoni në emisionin ton, por nuk është vetëm kaq, janë informacione dhe si për herë ne lidhemi me Erion Dushin, kolegun ton në këtë flesh të parë informativ. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes. Linja për ty. Faleminderit. Kryeministri Edi Rama u takua në Bruksel me presidentin e Këshillit Donald Tusk, me shefin për politikën e jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini dhe presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, nga të cilët mori konfirmimin se vendi ka plotësuar kushtet për hapjen e negociatave pavarësisht problemeve politike që mbeten të brendshme. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë problemet e tyre të brendshme, por ne duhet të sigurojmë popujve të këtyre vendeve se perspektiva e zgjerimit të Unionit është e vërtetë. Të hapim negociatat me Shqipërinë është pjesë e strategjisë, por më shumë se strategji është meritokracia ndaj shqiptarëve. Ndaj unë nuk dua të veçohem nga vendimi që ka marrë Komisioni Evropian se Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria e kanë vendin e tyre në Union. Ndaj, duhet t'i japim bisedimet me të dy vendet pa i ndarë. North Macedonia and Albania have their place in the European. 13 shtete anëtare të Bashkimit Evropian përfshirë Italinë, Poloninë dhe Austrinë po hartojnë një dokument informal përmes të cilit bëjnë thirrje për çeljet e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut gjatë takimit të sotëm me ambasadorët e shteteve anëtare në Bruksel. Sipas burimeve diplomatike të cituara nga Euractiv, nisma përfaqëson një lloj presioni që i kundërvihet idesë së Bashkimit Evropian, i cili thuhet se ka nevojë të thellohet para se të zgjerohet. Situata aktuale në vend duket se po nxit largimin e qytetarëve nga Shqipëria dhe kjo konfirmohet nga rritja e numrit të kërkesave për azil në shtetet e Bashkimit Evropian. Sipas një raporti të publikuar nga Zyra Europiane e Suportit për Azilin, shqiptarët renditen pas qytetarëve nga Venezuela dhe Kolumbia, që nga janari i këtij viti ndaj shqiptarëve janë marrë mbi 7.000 vendime negative. Nga të gjitha aplikimet e këtij viti, rreth 7.100 persona kërkuan azil për herë të parë në një vend të Bashkimit Evropian. Niveli i investimeve të huaja direkte në Shqipëri vijon të mbetet i lartë edhe pse i përqendruar në projektet ekzistuese në fushën e energjisë si TAP dhe hidrocentralet mbi lumin Devol, ndërsa qeveria i ka varur shpresa tek nafta, teksa Shell deklaron se përpos zbulimit në zonën e Shpiragut duhen ende teste të tjera për të vlerësuar nëse është një investim i vlefshëm. Në 3 muajt e parë të vitit, fluksi i investimeve arriti në 286 milionë euro, duke ngadalësuar ndjeshëm ritmin e rritjes.
Shtëpia e Bardhë bën thirrje për njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Në një deklaratë me rastin e 20 vjetorit të operacionit të NATO-s në Kosovë, Washingtoni kërkon palëve të lënë mënjanë retorikën provokuese të punojnë për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Zëdhënësi i Shtëpisë së Bardhë shtoi se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të ndihmojnë gjatë këtij procesi, por i takon Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapat e ardhshëm. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Bashkë ritakohemi pas pak. Faleminderit Erion, ja ku e morëm edhe blokun e parë informativ zonës së Trim me Erion Dushin dhe takojmë atë sërish mbas pak. Tani do të shikojmë se si do të jetë moti mbi territorin shqiptar. Është një verë tani më e ardhur, njerëzit janë të interesuar me të vërtetë edhe se si është moti në plazhe tani. Do të vrasesh mendin për temperaturat e gjitha këto gjërat. I kemi zili, ne kemi ende me mish dhe kravat apo po s'kemi ç'bëjmë gjithsesi. Megjithatë ne japim informacione dhe për këtë Tanja Pore na informon. Mëngjes Olona, mëngjes Lendi, mëngjes Çikusa Dysiene. Në fakt kemi ardhur në ato mëngjeset ku mëngjeset ngjajnë shumë njëri tjetrin dhe temperaturat ndryshojnë me 0 pikë diçka. Dhe konkretisht gjatë ditës sot në kthjellime dominon të gjithë territorin shqiptar. Ndryshe nga një ditë më parë, sot vrazësia do të jenë më të pakta, pasi dje kemi patur thuajse në të gjithë zonat lindore në pjesë më të madhe të ditës, por sot vrazësiat janë më të pakta dhe mundësitë për shira në zonat malore shfaqen vetëm në orët e mezitës, në ekstremin verilindor, janë shira të dobët dhe të përkohshëm. Për sa i përket temperaturave, siç tham, mëngjeset ngjajnë shumë njëri tjetrit, temperaturat në ditën e sotme luhaten nga 10 vlerë me ulët në ekstremin verior, nga 11 deri në 13 gradë Celsius janë temperaturat e mëngjesit në zonat lindore, ndërkohë më të larta janë në ulësinë perëndimore ku mëngjeset shënojnë nga 13 deri në 16 apo 17 gradë Celsius. Mezita e sotme nuk sjell ndonjë ndryshim shumë të madh krahasuar me një ditë më parë, edhe pse kthjellimet janë më të shpeshta, ka një rritje të lehtë vetëm në zonat lindore. Maksimumi edhe për ditën e sotme do të luhatet rreth vlerës 35 gradë Celsius, kjo në jugperëndim të territorit shqiptar. Ky është moti sot në Shqipëri. Shumë mirë, faleminderit Tanja. Pra moti ngrohtë dhe i përshtatshëm për të filluar pushimet kush ka mundësi natyrisht. Mirë, në rregull tani. Shapka me gisht. S'ka për shapka me gisht. Dakor. Mirë, edhe një ushtrimi trafiku në këtë mëngjes, në orë është herët, është ora 7:07 minuta, por që gjithsesi të shikojmë nëse ka filluar lëvizja, por që me sa duket si për herë. Është ende herët, mund të themi, shikojmë ardhin nga po të vrejmë pra në skajnë e majtë ekranit, zonjë Zotrin, kjo është superstrada Tiranë-Durrës që po shikoni, zona e Yrshekut atje, dhe ka një ndales, me sa duket do të ketë një fërkim, shpresojmë pa ndonjë dëm njerëzor, atje po duhet ketë një aksident që e ka vonuar. Kjo është pra dalja, diku pranë që të us keni një vonesë atje në superstradën Tiranë-Durrës, pra drejtimi Durrësit është ndaluar për momentin. Shikojmë se si do jetë një orë më vonë. Shikojmë pak trafik në zonën e Kamzës, atje mbi lumin e Tiranës. Shikojmë në zonën e kthesës që ka trafik para se mos në vajtje, pra në largimin nga Tirana. Shohim edhe tek nënkalimi dhe mbikalimi në zonën ku takohet me superstradën që ka pak trafik tani, pak vonesa. Rruga Teodor Keko, Nazare, paraqitet jo keq në këto momente të mëngjesit. Shikojmë pak vonesë në rrethrotullimin e Shqiponjës dhe rruga e Kavajës, pra vajtja dhe ardhja nga kombinati. Nëse do vreni në këtë pjesë të ekranit, shihet se ka vonesa pra në semaforët atje, dhe së mos pra kurinin në zonën e kombinatit. Pjesa tjetër e qytetit duket përgjithsisht mirë, mund të flasim vetëm për rrugën e Dibrës që ka vonesa kur takohet me rrugën e barikadave, unaza e sipër me gjithashtu në zonën e tregut industrial, pra do të hasni vonesa atje dhe në takimin me rrugën Siri Kodra. Vonesat e zakonshme janë edhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza dhe keni pak pritje në semaforin e rrugës Elbasanit kur të mbërrini unazën atje në kryqëzim, pra qofshin unazë, qofshin në rrugën Elbasanit, do të keni pak pritje në kryqëzimin atje. Veç kësaj mund të themi se pjesa tjetër e qytetit qarkullohet lirshëm në këto momente. Shumë mirë, informacioni i rëndësishëm, por ndërkohë është informacioni më interesant dhe më i bukur mbas këtij mëngjesi, fitoria e kombëtares, dhe për këtë na informon Kris Martiro në këtë mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Ke shumë për ta informuar sot apo jo? Po, është vërtet. Përvaqësuesja shqiptare ja doli të triumfoi përballë Moldavis në Elbasan Arena, ku qezin fituan pastër 2-0 dhe me 3 pikët e marra ngjiten në vendin e 4 me 6 pikë të grumbulluara, duke mbajtur kështu gjallë shpresat për në Euro 2020. Zëvendësimet e trajnerit reja në pjesën e dytë ishin vendimtare teksa aktivizimi i Roshit dhe Cikaleshit dhanë me njëherë efekt me sulmuesin Kavajas që realizoi pas asistit të Roshit. Në minutat e fundit të takimit shënoi mjaft bukur edhe një nga debutuesit në kombëtare, mbrojtësi Ylber Ramadani,
duke vullosur suksesin e dytë në këto kualifikuese. Shqipëria do të rikthehet me ndeshjet e radhës në muajin shtator, ku do të pres Islandën me gjasa në impjantin e ri Arena Kombëtare. Në takimet e grupit H, Islanda mundi 2-1 Turqinë, e cila vinte nga fitoria kundër Francës. Kombëtarja e gjelave ndërkohë bëri detyrën përballë Andorrës, duke fituar në shifrat e thella 4-0. Me këto rezultate të treja, këto skuadra janë në kuotë të barabartë pikësh në grupin ton me nga 9 secila. Sa i përket ndeshjeve të tjera, Gjermania shkatroi 8-0 Estoninë në shtëpi, Italia mundi me përmbysje 2-1 Bosnjë-Hercegovinën, ndërsa Greqia u mund sërish këtë herë 3-2 nga përfaqësuesja e Armenisë. Edhe pse ndeshja ndaj Moldavisë ishte e vlefshme për eliminatorët e kampionatit evropian, interesimi për këtë takim ka qenë sërish i ulët, që në startin e sfidës u dallua qartë prezenca jo e mjaftueshme e tifozëve ndryshe nga herët e tjera. Prej kësaj Elbasan Arena hapi dyert vetëm pas pak minutash, duke bërë që në stadium të hynte kushdo dhe pa bileta, në mënyrë që të rritej prania e tifozëve. Ky fenomen nuk është i ri, pasi edhe në të kaluarën sa herë që kombëtarja ka qenë duke u larguar nga objektivat e saj, prezenca e tifozërisë ka qenë gjithmonë më e ulët. Por Shqipëria pati një tifoz tepër special në ndeshjen ndaj Moldavisë. Futbollisti shqiptar që luan për përfaqësuesen zviceriane Granit Xhaka ishte i pranishëm në Elbasan Arena për të mbështetur kombëtaren dhe sigurisht vëllain e tij Taulantin. Por për fat keq, ky i fundit nuk pati minuta në dispozicion nga trejneri Reja. Të shumt ishin personat që nxituan të bënin një fotografi me yllin e skuadrës së Arsenal. Ishin këto zhvillimet e para sportive sa i përket kombëtares. Faleminderit Krisi, të kujtojmë që të presim pak minuta më pas për të folur akoma dhe më gjerësisht në lidhje me këtë temë, sepse besoj ja vlen dhe është momenti për të folur edhe për kombëtaren tonë. Kështu që të presim në studio mbas pak. Okej. Mirë. Kthehemi mbas pak, zonë zotrin dhe ne tani do t'ju lëmë në shoqërinë e kalendarit të datës 12 qershor, do të shikojmë se çfarë ka ndodhur këtë datë, që është e rëndësishme, dhe kur të vim do të shikojmë disa prej titujve të mediave online në këto momente për këtë mëngjes. Lexojmë ato për ju për t'ju informuar. 1867 formohet perandoria e Austro-Hungarisë. Ajo njohu dy shtete të pavarura të bashkuara në një monarki dhe shpalli të drejta të barabarta për hebrejt brenda kufive të saj. 1924 qeveria e sapo formuar pas revolucionit të qershorit e kryesuar nga Fanoli shpalli programin e saj prej 20 pikash. 1924 në Milton të Massachusetts lindi George H. Bush, presidenti 41 i Shteteve të Bashkuara, babai i presidentit të 43 George W. Bush. 1942 Anna Frank merr si dhuratë një fletore ditar për ditëlindjen e saj të 13 dhe fillon të hedhë në të mendimet e përditshme. Anna Frank kishte lindur në Frankfurt në vitin 1929. Ditari Anës, shkruar në gjuhën holandeze, u gjet pas luftës nga pronari i shtëpisë ku familja Frank kishte qëndruar e fshehur në Amsterdam. Ai e lexoi dhe ja dërgoi menjëherë botuesit. Ditari Anna Frank u botua në vitin 46. Deri më sot, ky libër është shitur më shumë se 30 milion kopje dhe është përkthyer në rreth 70 gjuhë. 1964 në Afrikën e Jugut, aktivisti kundër apartheidit Nelson Mandela dënohet me burgim të përjetshëm nën akuzat për sabotazh. 1974 lindi në Tiranë politikani Lulzim Basha, kryetari aktual i Partisë Demokratike të Shqipërisë. 1981 lindi në Brazil Adriana Lima, fotomodele Victoria's Secret. Ajo braktisi shkollën në moshën 16 vjeçare dhe ju përkushtua botës së modës. Sot ajo është me famë ndërkombëtare dhe është ndër 10 modelet më të paguara në të gjithë botën. 1987 Lufta e ftohtë. Presidenti amerikan Ronald Reagan, duke qëndruar para portës së Brandenburgut, sfidon publikisht udhëheqësin sovjetik për rrëzimin e murit të Berlinit. Zoti Gorbachev shembe këtë mur. Muri i Berlinit u rrëzua krejtësisht në fund të vitit 90, pas rënies së komunizmit në Evropën lindore dhe në vetë Bashkimin Sovjetik, duke shënuar kështu fundin e luftës së ftohtë. 1990 Parlamenti i Federatës Ruse deklaron zyrtarisht sovranitetin e saj. Po këtë ditë, në vitin 91, rusët zgjedhin Boris Jeltsin si president të Republikës. 1994
Aeroplani Boeing 777 2 motorësh, më i madhi në botë, kryen fluturimin e tij të parë. 12 qershori është dita e lirisë në Kosovë, çlirimi i Kosovës nga sundimi serb. Urime Kosovës. Urime Kosovës dhe jo vetëm Kosovës në fakt. Kishim edhe një ditëlindjet interesante. Po, është e vërtet, me që po mësojmë, kryetari i opozitës, kryetari i Partisë Demokratike ka ditëlindjen sot, kështu që ne donim të merrim rastin të oronim 100, po. Besoj jam shumë kurioze të di se cila do të ishte dhurata që do donte për këtë ditëlindje. Jam i sigurt. Rama ik natyrisht. Edi Ramës, për shumë se çdo dhuratë. Por për të kësaj. S'dua asgjë veç Ramën, s'dua. Mirë, do shkojmë tek mediat online, sa sotrin do të fillojmë me faqen e televizionit tonë. Ju rekomandojmë këtë faqe, është mjaft e mirë, mjaft e pasur, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe shikojmë tani se çfarë ka në qendër të vëmendjes dhe është Juncker i cili takoi Ramën dje dhe ndër të tjera në një konferencë për shtyp është shprehur zgjedhjet duhet të ndodhin, dëmtohet Shqipëria. Pra ndër të tjera ka qenë edhe kjo deklarata e tij në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Rama. Por mund të lexoni gjithashtu pro apo kundër Ilir Metës, interpretimet e juristëve për shfuqizimin e datës së zgjedhjeve. Juncker për dialogun Kosovë-Serbi, po nuk u zgjidh as mundësi për në Bashkimin Evropian, nuk duam destabilitet. Dorëzohen librat në përdorim 10 orë e goma për të fshirë detyrat e fëmijëve. Toyota Yaris, prokuroria belge kërkoi që më datë 5 qershor dëshminë, pra ka kërkuar dëshminë e Bashës dhe anulimi i zgjedhjeve. Departamenti Amerikan i Shtetit vlerësojnë pasojat e njoftimit të presidentit. Mund të lexoni gjithashtu edhe nga programi i ftuar i Endri Gjafos, ku ka qenë zonja Bregu, e ftuara e tij, japim rëndësi zgjidhjes politike në dëm të institucioneve. Gjithashtu ajo është shprehur ulja e tarifave roaming së shpejti edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Apo ndër të tjera dhe hapja e negociatave me Bashkimin Evropian, Bregu është shprehur kriza politike ka rënduar në mënyrë katastrofike situatën. Por i themi sërish në vend dhe tek situata politike, nisma për shkarkimin e presidentit Meta, presion dhe shantazh ndaj kreut të shtetit. Rikthehet Cikaleshi Ramadani në finish, Shqipëria mund me drithërima Moldavin, por natyrisht kemi edhe të tjera lajme interesante, të tjera pjesë nga programet tona, nga intervistat, nga gjithçka që është transmetuar në edicionet e lajmeve këtu në A2CNN, pa haruar natyrisht të kujtojmë edhe të shkarkoni dhe aplikacionin e A2CNN, kështu që mund të jeni gjatë gjithë kohës të informuar. Unë kam shkarkuar. Edhe unë. Në rregull, atëherë do shikojmë edhe panoramën në këtë moment e zonës së Trin, fitore zemre. Shqipëria feston kundër Moldavisë, shoqëruar me video. Ky është postimi i fundit që kanë hedhur tek Panorama online. Gjithashtu lexojmë balla, ta qaj hallin, Rakipi je kapur me presh në dorë. Është një debat midis gazetarit Ylli Rakipi dhe kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Ballës. Gjithashtu lexojmë ndeshja Shqipëri-Moldavi, shpaloset banderola gjigante. Mund të lexoni më tepër për këtë, pra lidhur me një mesazh të shpalosur në shkallët e stadiumit. Zgjedhjet kanë mbaruar në prill. Vasili poston videon dhe ironizon me lapsusin e Junckerit. Opinioni i tij duhet dëgjuar me vëmendje. Është ish kreu i grupit parlamentar të LSI-s, i cili ironizon lapsusin e presidentit të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, i cili kam përshtypjen pastaj është mërzitur. Juncker njihet në fjalit që lëshon sipas avujve të alkoolit. Është Ylli Rakipi që gjithashtu flet për kreun e presidentin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, duke përmendur faktin se sipas zotit Rakipi ai pi alkool. Nuk është pesimiste, ta thuash, gazetari Arjan Çani parashikim të zymë për krizën politike. Ndërkohë e fundit që lexojmë tek Panorama, dokumenti Këshilli Kombëtar miraton ngritjen e aleancës qytetare në 61 bashki, si do të funksionojë kjo aleancë. Pra, është interesante si zhvillim politik, një aleancë opozitare në 61 bashki si një alternativë ndaj zgjedhjeve kandidatë. Eci më te, shikojmë një tjetër media online në këtë mëngjes dhe jemi tek Mapo dhe titujt kryesor të saj, nga vizitorët special tek flakadanët dhe Rama ik. Pra është kjo panorame sa duket që vjen tek Mapo, ndërkohë që mund të lexojmë të tjera. Euro 2020, Shqipëria fitore me vështirësi ndaj modestëve moldav. Mund të lexoni Bill Clinton frymëzues në Kosovë, ja çfarë thot 20 vite pas lirisë. Mund të lexojmë gjithashtu Rama në Bruksel, të hapim negociatat, s'dua të flas për Metën. Juncker, Shqipëria duhet të mbajë zgjedhjet më 30 qershor. Basha i prerës, ka kanale të fshehta komunikimi me Ramën. Zhdërketimi i 30 qershorit hyn në fuqi, botohet në fletoren zyrtare.
Mund lexoni gjithashtu edhe të tjera informacione. Palushi shpjegon rënien e KQZ-s me një rast në Afrikë, pra është kjo intervista e kryetaktorit të MAPO. Së Rama Metës, zgjedhjet do të bëhen në 30 qershor. Dhe Departamenti Amerikan i Shtetit po vlerësojnë pasojat e njoftimit të presidentit Meta. Por mund të lexoni gjithashtu dhe në brendësi të tjera informacione, shkarkimi i Metës, balla kanë besim të ndjeshmëria e deputetëve, apo lapsusi i Junckerit për zgjedhjet, gazetarët se mbajnë të qeshurën. Dhe mund të lexoni gjithashtu pra Nano, pra bëhet fjalë për gazetarin Mustafa Nano, dekreti i Metës qëllimisht i gabuar, por Rama se shkarkon dot. Mund të lexoni gjithashtu Kosovë-Serbi Juncker pa zgjidhur mosmarrveshjen nuk futen në Bashkimin Evropian, apo Rama sërish në takimin me Juncker në Bruksel të hapim negociatat, s'dua të flas pra për Metën, sepse siç e pam edhe në konferencën e përbashkët për shtyp, kryeministri Rama sa herë që i drejtoheshin për të komentuar pra sjelljen e presidentit Meta, preferonte të mos përgjigjej dhe me sa duket kjo ka qenë një zgjidhje e tij. Por ecim atë. Okej, do të shkojmë tutje, do të shkojmë Java News për titujt atje për një moment. Juncker, zgjedhjet e 30 qershorit duhet të zhvillohen pra. Java News që përqendrohet tek deklarata e fort e presidentit Komisionit Evropian. Gjithashtu lexojmë Euro 2020, Shqipëria ka mposhtur Moldavinë 2-0, rikthehet besimi. Zgjedhjet, sa kushton procesi i 30 qershorit dhe sa para hidhen po u anulluan, është një tjetër pyetje pra që ka të bëjë me ekonominë e zgjedhjeve. Meta sulmon amerikanët. Nëse doni zgjedhje me një rënë palë, shkoni në Korenë e Veriut. Meta fola me Bashën para protestës. Biseda është e regjistruar. Gjithashtu lexojmë Meta, anullimi i zgjedhjeve me përgjegjësi të plot. Pra, janë disa deklarata rresht nga presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta. Basha në prokurori për dosjen Toyota Yaris, gjykata belge kërkon dëshminë e kreut demokrat. Gjithashtu në Java News, po të ishte Edi president dhe Linda Rama, kryetare e Partisë Socialiste, është një abstragim pra në faqet e kësaj media. Gjithashtu lexojmë nga Merobaze, Karshillëku Talebani i Ilir Metës ndaj Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Gjithashtu zë vend edhe një tjetër opinion, ky është nga Ben Andoni, thot lajmi më i keq ta zgjidhim vet krizën. Me këto e mbyllim edhe tek Java News dhe shkojmë në tutje për të parë titull në një tjetër media. Po ecim më tej ndërkohë dhe jemi me një tjetër media në këtë moment, jemi tek shqiptarja.com dhe titull kryesor të saj. Rama në Bruksel, presidenti i Këshillit të Evropës, zgjedhjet të bëhen më 30 qershor. Qytetarët s'duhet të pengohen. Rama, askush s'mund t'i ndaloj zgjedhjet në 30 qershor dhe ish deputeti i LSI-s kundër presidentit të Këshillit të Evropës, turp i madh, pra këto janë pak a shumë reagimet e deklaratave që janë bërë brëm. Ndërkohë që mund të lexoni triumf me vuajtje, Reja merr fitoren e parë si kuqezi, ringjallen shpresat për kualifikim. Ecim më tej, Rama reagon nga Brukseli pas konferencës së Metës, zgjedhjet më 30 qershor. Mund të lexojmë gjithashtu nga Departamenti Amerikan i Shtetit, opozita të gjejë një rrugë për të hapur dialogun me qeverinë për reformën elektorale. Zgjedhjet lokale më 30 qershor, Basha i përgjigjet Ramës, e sigurt do të ketë zgjedhje të parakohshme. Sulmi kundër Brukselit dhe Ramës, balla Metës, shërim të shpejtë, lexo këtë që po të shkruaj. Mund të lexojmë ndër të tjera, dosja e 3.4 milion eurove, belgët kërkojnë dëshminë e Lulzim Bashës. Dhe gjithashtu mund të lexojmë Ulsimania në Korik krijohet gjykata kushtetuese, Meta nuk e bllokon dot. Mund të lexojmë gjithashtu nga politika, Meta kundër ndërkombëtarëve, nuk e njohin kushtetutën. Unë jam presidenti që vendos. Zgjidhim krizën, pastaj iki se kuptoj pse duan të më shkarkojnë, pra të tjera deklarata të tij nga dalja mbrëm në punë, dalja e tij publike, pra ndërkohë mund të lexojmë zgjedhje pagar, ndërkombëtarët të monitorojnë në Korenë e Veriut. Dhe ndër të tjera në politikë, ç'mendojnë shqiptarët për dekretin e Metës, do të ketë një tjetër sondazh i cili pritet të japi pra një vlerësim në lidhje dhe me vendimin e presidentit. Por ne ecim më tej për të klikuar në një tjetër media online. Okej. Ne shkojmë tutje tani duke parë edhe disa prej titujve tek reporter.al. Muzeu i vogël i hebrejve të shpëtuar në Berat tërheq mira turistë të huaj. Mbi 4.000 vizitorë nga 41 shtete të botës kanë vizituar një muze të hapur vullnetarisht prej hulumtuesit Simon Vrusho, kushtuar historisë së hebrejve në qytetin e Beratit. Njeriu që e ideoi dhe e realizoi muzeun ndroi jetë pak muaj më parë, por e shoqja vazhdon të mbajë dyert hapur duke përballur me sfidat për të pritur vizitorët. Kam lexuar edhe në mediat e huaja për këtë histori, Aulona pak ditë më parë, por për gjithë mburrjen e shtetit shqiptar dhe tonit për shpëtimin e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore,
ne i bjem gjoksit për këtë dhe me shumë krenari, sepse është një akt jashtëzakonshëm i popullit tonë. I vetmi muze që ekziston për këtë ishte një muze që ky zotëri që ndroi jetë pak më parë mbante me pensionin e vet në Berat. Dhe është ende atje tani e shoh që e mban asnjë kacide e hedhur nga shteti shqiptar për këtë krenari të lartë kombëtare. Është vërtet. Kemi vetëm fjalë. Edhe është bërë shumë në këtë aspekt. Ju ftoj ta lexoni më tej tek reporter.al. Rikthehemi. Ndërkohë, skeda e pasurisë deklaruar nga Idriz Mulkurti, gjyqtari i apelit për krime të rënda, është pjesë e faqes Reporterit. Debati për krimet e komunizmit, padia e agron tufës ndaj Spartak Braus kalon për gjykim. Dështon për herë të katërt gjyqi i 3 gjyqtarëve të El Clasikos. Të janë disa prej titujve që lexojmë tek reporter.al sot mëngjes, shkojmë më tutje. Ecim më tej ndërkohë dhe shikojmë të tjera media jemi tek Monitor tani dhe tek analizat e ekonomisë. Të jesh shef është në mod, rritet bizneset profesionale në 2018. Mund të lexoni gjithashtu Telekom Albania shpërndan 400 milion euro dividend nga fitimet e saj për aksionerët e Kozmote. Mund të lexojmë gjithashtu Shqipëria me nivelin më të lartë të kredive me probleme në Europën qendrore. Euro zbret në 121 lek, leku fiton pik përkundrejt të gjitha monedave. Mediat italiane bëjnë thirrje për të investuar në Shqipëri dhe patatet dhe qepët e reja ulin inflacionin, me sa duket një tjetër analizë që vjen tek Monitor, por mund të lexojmë nga vendi, tatimet këshillojnë tatim paguesin mbi detyrimin për përdorimin e pajisjeve fiskale dhe lëshimin e kuponit, rastet kur penalizohet. Siguria e rrugëve, mund të lexoni nga Ministria e Energjetikës dhe Banka Botërore dokumentet të ri pra për shkaqet e aksidenteve. Por natyrisht ka të tjera analiza që vinë në Monitor, si vlerësimi i aftësisë së kufizuar në reformim 725 milion lek në 2019 dhe qeveria zhyt ekonominë borxh të jashtëm, efektet pozitive të kursit 39 milion euro. Pra, si shikoni ka analizat detajuara për ata që janë të interesuar natyrisht për ekonominë dhe biznesin, mund të klikojnë në Monitor. Ne do ishte të gjithë ishim pak të interesuar për ekonominë. Ne kemi mendjen tjetër punë, kemi politikë. Kemi hallet të tjera tani. Atë do shikojmë edhe lajmet që vijnë nga Kosova, zonja Zotrinj, është paqartësi rreth përfundimit të vitit shkollor, është njëri nga titujt që lexojmë tek koha.net. Ndërkohë KSP sulmohet me armë zjarri në Leposavić, është patrulla e policisë kufitare pra që është sulmuar në atë territor të Kosovës. Juncker, zgjedhjet të mbahen më 30 qershor, është një citim pra i Junckerit edhe në mediat kosovare lidhur me zgjedhjet në Shqipëri. Gjithashtu lexojmë Sokoli, Kosova ka cilësi për të arritur evropianin, vendimtare është përballja me check-in, pra lidhur me historinë e mrekullueshme të kombëtares kosovare. Dhe kujdesi për fëmijët e kthyer nga Siria, një sfidë për institucionet e Kosovës. Edhe kjo histori pra gjen vend në faqet e koha.net dhe fundit që lexojmë, prokuroria e Ferizajt nuk ka pasur kompetenca për të hetuar Hashimin dhe Rexhepin. Ky është titulli i fundit. Ne do të shkojmë më tutje tani, të shikojmë vetëm për një moment edhe faqen kryesore të CNN.com për lajme nga bota. Është një protestë, zonja Zotrinj, e cila ka ndalur praktikisht jetën normale në Hong Kong, pra protesta kundër ligjit të ekstradimit me Kinën që zhvillohet atje prej disa ditësh, njëra ndër protestat më të mëdha që Hong Kongu ka parë në historinë e vet. Çdo gol vlen janë Shtetet Bashkuara, të cilat janë duke u mbrojtur mbas kritikave që kanë hasur pasi masakruan në fushën e lojës Tajlandën. Pra, vajzat e ekipit kombëtar amerikan janë kritikuar se kanë shënuar më shumë se ç'duhet, por ato thonë çdo gol vlen dhe e kanë bërë këtë pra për pikavarazh në kompeticionet që po ndjekin. Gjithashtu shikojmë se veri perëndimi i Indis mund të goditet nga stuhia më e madhe në dekada, pra më e fortë në shumë dekada, kjo nga kuriozitetet e motit në Oqeanin Indian. Gjithashtu lexojmë të fundit, Pelosi i kam larë duart me Trump. Kjo është nga politika në pjesën e djathtë sipër të faqes, pra është zonja e Kongresit Amerikan, e cila me sa duket she's had enough, si thonë ata me zotin Trump. Mirë, ka edhe në Amerikë që janë të shqetësuar politikisht. Po, patjetër. Jo vetëm tutë ne. Mirë, në rregull. Kjo ishte gjithçka për sa takon edhe shtypit pra mediave online. Ne si përherë çdo mëngjes u servirim, ju bëmi pasqyrë besoj të mjaftueshme për të kuptuar se ku të klikoni. Natyrisht ne ju sugjerojmë A2 CNN patjetër, por që ju bëni çfarë të doni. Ndërkohë, ecim tani kemi fotot e ditës. Kemi përpara disa prej imazheve që vinë nga fotoreporter në gjithë botën, ne do të kthehemi këtu me Chris Martino, do të flasim pak futboll zonën Zotrin, të kapim ritmin po themi me zhvillimin e kombëtarëve shqiptarë, kombëtarën e Kosovës dhe grupet e tjera që janë interesante për Euro 2020 mbas pak.
mirë, ja ku jemi. Flasim pak për kombëtaren, e cila vërtet e vuajtur, u lodhëm shumë, po të paktën 2 gola i bëm edhe dolëm të kënaqur, por që gjithsesi për ta kuptuar, për ta komentuar, për të parë se sa vlen kjo fitore, pastaj edhe në lidhje dhe me grupin, me kualifikimet e tjera gjëra si këto, natyrisht na vjen ndim, kemi gazetar sportiv shumë të mirë, kemi Kristin këtu me ne, i cili na ndihmon pak për të kuptuar këtë kombëtare të djeshme. Vuajtëm pak shumë, Kris, apo jo? Është vërtet vuajtëm, por në fund morëm një fitore të merituar, sepse ishte Shqipëria, skuadra që e kërkoi golin më shumë, ishte Shqipëria që u pa më shumë në fushë, edhe pse e pa qartë në shumë momente të lojës, kjo për arsye të ndryshme, sepse kombëtarja po përjeton një fazë tranzicioni me lojtarët dhe e ka pak të vështirë të gjej atë rrjedhshmërinë drejt golit, ndryshe nga që jemi mësuar të shohim siç ishte kombëtarja e Evropianit, por në fund arrim të gjejmë 2 gola shumë të rëndësishëm nëpërmjet 2 zvendësimeve shumë efikase të trajnerit të reja dhe që në fund na sjellin një fitore që na mban gjallë shpresat për një kualifikim të mundshëm, edhe pse do të jetë shumë e vështirë me situatën aktuale që është bërë në grupin H. E vërtet që është situatë e vështirë aty, kemi disa skuadra, kush pretendon që ta fitojë këtë grup? Përveç gjelave që diskutohet, kush tjetër pra synon vendin e dytë, se Islanda po paraqitet mjaft mirë tani, duket sikur po e çimenton pak nga pak. Në fakt është bërë shumë e komplikuar, është bërë shumë surprizë, është e vështirë për të gjetur fituesin e vendit të dytë, mund të jemi edhe neve, nëse ja dalim me sukses të fitojmë të gjitha ndeshjet e mbetura, por surprizat treguan sikurse ishte edhe fitoria e Islandës dje me Turqinë, që Turqia vinte nga një sukses i madh përballë Francës dhe mundet në Island duke bërë që i gjithë grupi, pra të 3 vendet sipër Shqipërisë të jenë në të njëjtën kuotë pikësh, pra në kuotën e 9 pikëve. Franca sigurisht me kualitetet që ka është pretendentja kryesore për të fituar grupin, por unë e shoh vendin e dytë si një duel shumë të fortë midis Turqisë dhe Islandës, pavarësisht se janë edhe shpresat për kombëtaren Kuqezi. Jam kurioze në fakt sepse në këtë moment që jemi tani, sa e vështirë është rrugtimi i Shqipërisë? Pra çfarë na pret? Çfarë do përballemi tani më? Atëherë, nëse do të jemi ose sa ndihmoi kjo fitore deri diku nëse mund. Fitoria është në radhë parë shumë e rëndësishme për moralin e grupit, sepse sidoqoftë neve jemi në grup, objektivat e Shqipërisë në grup, që në fillim në start të këtyre kualifikuesve, ishin për të lënë pas Turqinë dhe Islandën. Pra, llogariteshin që Moldavia dhe Andora do të ishin përfaqësuese relativisht më të dobta se kombëtarja jonë dhe duhet i linin pas. Ndaj i gjithë objektivi është për të kaluar Islandën apo qoftë Islandën apo Turqinë. Duke i hedhur një sy bilancit që kombëtarja ka pas 4 ndeshjeve të para, mund të themi që nuk është në pozita të mira, ka vetëm 6 pikë me 2 përfaqësueset që janë në nivelin e saj, jemi mundur 2-0 nga Turqia, jemi mundur 1-0 nga Islanda dhe faktikisht është e vështirë për të synuar vendin e dytë në këtë pozita, por nëse Shqipëria do t'ja dali me sukses të marrë pikët e plota në takimet e radhës, flasim këtu për ndeshjen me Islandën që është ndeshja e radhës që do të luhet në muajin shtator, do të udhtojmë drejt Turqisë ku duhet patjetër një rezultat pozitiv. Pra, kjo është edhe mundur, e kemi mundur Turqinë në të kaluarën. E kemi provuar në të kaluarën. Tani 2 gjëra janë interesante. Pra në shtator, po dëgjoj edhe në raportimin të mëhershëm këtu në Dita Jonë që shtator me gjasa e pashë kishte shënuar atje, mund të hapur dhe arenën kombëtare. Pra mund të kemi një stadium të ri. E kjo do ta sillte Islandën, një ekip që duhet ta mundi, por që na ka mundur, do ishte një atmosferë jashtëzakonshme kjo. Do të ishte një shtysë e madhe mendoj unë, një impjant i ri, një shtëpi e re, të gjithë futbollistët, kush futbollist nuk do ta donte të luante në një impjant modern në kryeqytet. Do të ishin tifoz më të shumë sepse e dim të gjithë që stadiumi i ri do të ketë kapacitet edhe më të lartë se stadiumet aktuale shqiptare. Kjo do të thotë që edhe tifozët do të ishin më të shumtë, edhe mbështetja do të ishte më e madhe, por gjithkush do donte ta niste mbar, pra të shkelte me këmbën e mbar në stadiumin e ri me një fitore. Po është mirë pra që me stadiumin e ri ne jemi ende në lojë, jemi ende në tavë, siç thonë ata, mund të fitojmë. Por duhet të presim gjithsesi sepse e kemi parë, u parashikua që edhe ndeshja me Moldavinë që u luajt dje, do të luajë në Elbasan Arena, por gjithçka është në varësi të punimeve. Dhe në varësi se kur do të jetë gati impjanti, atëherë do të mund të themi edhe nëse do të duhet. Se pak më parë dhe pse jemi të tërë dakord që kjo fitore mbi të gjitha ishte një fitore morale apo jo. Edhe si thua konfirmoi Reja në pozicionin e tij. Si shikon këtë trajner? Është folur shumë për të, për mënyrën se si
po përpiqet të ngreje dhe atë shpirtin e grupit që mungonte me sa duket me Banucin. Mendon se do ta realizojë dhe do të jetë kjo një pikë fortë që mbase mund të shkojmë dhe përpara? Atëherë është e vërtetë që trajneri Edi Reja ka sjellë një frym të re në grup. Pra, skuadra kombëtare duket se ka gjetur atë entuziazmin dhe atë grupin që e mbajti lidhur në kampionatin evropian, të gjithë atë ritëm, atë bashkëpunim midis lojtarëve, nëse do të shohim edhe konferencat përpara sfidës me Islandën edhe Moldavin, të gjithë lojtarët janë shprehur se ndihen shumë mirë me trajnerin Reja, është një trajner shumë i dashur, është një trajner babaxhan, i kujton lojtarëve trajnerin Debiazi, me të cilën kombëtarja shqiptare bëri historinë. Dhe duke qenë se trajneri, pra tekniku Edi Reja, i ka dhënë një lloj lirshmërie lojtarëve, lojtarët ndihen më mirë, janë më të lumtur dhe kanë rritur gjithashtu edhe besimin se mund t'ja dalin dhe mund të arrijnë suksese të tjera. Kjo është shfaqur qartë në 2 ndeshjet e fundit, si në Island edhe ndaj Moldavis. Duhet të kujtojmë që në Island Shqipëria bëri një paraqitje shumë të mirë, madje më të mirë sa i përket anës teknike të lojës. Ishte shumë më lartë se ndeshja e djeshme dhe kjo vjen si pasojë e dëshirës më të madhe dhe urisë që i shtuar kombëtarës për Me kemi dhe ndeshjet kjo e Islandës dhe kjo e mbrëmshme gjithashtu. Si do duk mbrëm, sepse ishte një ndryshim që ai bëri në pjesën e dytë pra Edi Reja, futi Odise Roshin, futi dhe Cikaleshin në lojë. Armando Sadiku kishte gjithë natën që s'po kapte top. Unë po shija që s'marr vesh nga futbolli dhe thosha Sadiku është dobët sonte, ndoshta nga që s'ka luajtur, nuk e di, por ishin këto ndryshime dhe menjëherë punë minutash dhe ne bëjmë golin e parë. Është vërtet trajneri Reja. Por avizohet ekipi, pra po formohet, ai po ende është duke parë grupin se këto vërë. Shiko, trajneri Reja ishte i vetëdijshëm përpara ndeshjes me Moldavin, që skuadra në këtë moment, para ndeshjes me Moldavin ne grumbullonin vetëm 3 pikë dhe trajneri Reja ishte i vetëdijshëm që në këtë situatë kur grupi është bërë shumë i vështirë për vendin e dytë, trajneri Reja po mendon edhe të provojë dhe të eksperimentojë pse jo për të ndërtuar një kombëtare për të ardhmen, për të parë elementet që mund përshtaten më mirë dhe që mund t'i shërbejnë ekipit kombëtar për të pasur suksese jo domosdoshmërisht që në këtë edicion të Evropianit. Po ta shohim në ndeshjen e djeshme kishte ndryshime në formacion, kishte plot 4 ndryshime, skema ishte e njëjtë dhe skema funksionon. Këtë e pranoi edhe trajneri Edi Reja në përfundim të sfidës djeshme. Kishte ndryshime dhe ndryshimet funksionuan. Trajneri Reja aktivizoi në lojë një futbollist të ri, mbrojtësin Ylber Ramadani, i cili shkëlqeu, mund të themi, bëri dhe gol, po përveç golit bëri dhe një lojë shumë të mirë, ishte shumë i saktë në topa. U rikthye Mërgim Mavraj, kapiten, që mungonte prej disa ndeshjesh për shkak të pezullimit të kartonave. Kishte gjithashtu ndrim tërësisht të repartit sulmues, siç ishte në lojë Sadiku dhe Uzuni. Sadiku faktikisht e pati të vështirë të gjejë hapësira. Është një lojtar i cili preferon shumë të mbushet me topa në zonë dhe të shfrytëzoj armët e tij më të mira që kanë në repartin ofensiv. Megjithatë, zvendësimet e trajnerit Reja ishin efikase, ishin shumë të goditura, si sulmuesi Cikaleshi ashtu edhe Roshi, i cili u kthye pas shumë kohësh gjithashtu në kombëtare. Cili dhe golin e bën bashkë, ishte asisti Roshi. Dhe goli u bë bashkë dhe ishte pikërisht domethënë shpërthimi i Roshit karakteristik i një lojtari të tillë, është ajo që i ka munguar kombëtarës për shumë kohësh. E lëm pak Shqipërinë, nëse mund të hapim pak këtë imazhin. Dje bujën e madhe e bëri ekipi i Kosovës, ekipi si motor po quhet, që mundi Bullgarinë në fushën e vet 3-2, asnjë humbje për Kosovën. Kjo është një histori prej Hirushe, që vjen nga hiçi dhe Kosova pretendon realisht tani Euro 2020. Kosova pretendon realisht dhe Kosova ka shanse më të mëdha kualifikimi se sa kombëtarja jonë. Situata në grupin e Kosovës është shumë e ekuilibruar, edhe tek ne është e ekuilibruar, por Kosova ka realisht shpresa sepse në fitoren ndaj Bullgarisë është ngjitur në kuotën e 5 pikëve, 1 pikë më pak se Çekia e vendit të dytë dhe pikërisht ndeshja e ardhshme do të jetë mes Kosovës dhe Çekisë që do të jetë shumë decizive, shumë përcaktuese për vendin e dytë. Kosova ka një kombëtare me lojtarë relativisht të rinj, por që luajnë në skuadrat ndër skuadrat më të mira evropiane. Të gjitha repartet e lojës dhe të formacionit të Kosovës luajnë në kampionatet më të mira evropiane dhe është një kombëtare që ka ardhur në rritje. Ndeshje pas ndeshje, siç e thatë edhe ju, 14 ndeshje pa humbje, është një rekord shumë i madh, është diçka
historike nëse mund të themi për Kosovën, edhe vetë UEFA e ka përgëzuar pak ditë më parë nëpërmjet disa postimeve në rrjetet sociale. Pra, Kosova po tregon se është një kombëtare, nuk është një kombëtare e vogël, është një kombëtare e madhe. Po ne e dimë ti. Dhe duke shumë lojtarë që Po pra, dhe këtë e tregoj edhe me fitoren historike për herë të parë, duke mundur përfaqësuesen bullgare, që është një nga kombëtaret, nuk mund të themi që është kombëtare pretendente e madhe, por është një skuadër historike dhe me lojtarë që kanë patur rezultate vit pas viti. U fol shumë dhe për lojtarët që përbënin këtë kombëtar, që ndoshta mund të kishin qenë në kombëtarin tonë apo jo. U komentua shumë edhe ky fakt, mbase nuk na erdhi shumë mirë ndoshta këtu, nuk e di. Sigurisht nuk na vjen mirë, por edhe ne kemi lojtarë që janë me origjinë nga Kosova, që po bëjnë shumë mirë në kombëtarin tonë. Duhet të themi që janë zgjedhjet e lojtarëve, janë të lirë të shkojnë të luajnë atje ku ndihen më mirë, ne sigurisht duhet të ndihemi krenare edhe për rezultatet e Kosovës. Në fakt ishte e bukur edhe pjesëmarrja e tifozëve apo jo në këtë ndeshje të Shqipërisë, sepse raportove pak më parë që u hap stadiumi dhe biletat ishin të lira, pra hyrja ishte e lirë, mos gaboj, kështu që si ishin afër tifozët me lojtarët në këtë rast? Tifozët mund të jenë afër, po tifozët po tregojnë se sa herë skuadra nuk është në objektivat e saj konkrete, pra nuk është pranë realizimit të ëndrrës, nëse mund të themi, apo të sukseseve të mëdha, bie interesimi i tifozëve. Pra tregojnë se tifozët duan rezultate në mënyrë që, por kjo nuk shkon shumë sepse nuk duhet një tifoz ta mbështesi skuadrën edhe kur humbet në fakt. Dhe sipas mendimit tim, fenomeni i boshatisjes stadiumit ose i pjesëmarrjes ose interesimit të ulët në ndeshjen ndaj Moldavisë është një fenomen negativ që nuk duhet ta shohim në stadiumet shqiptare. Tifozët duhet të jenë aty edhe kur skuadra nuk ka suksese, edhe kur skuadra nuk luan mirë, edhe kur skuadra përpiqet, por nuk ja del. Mund të bëj lojra shumë të mira, por mund të humbas. Një dhe mos habit, Krist. Kur skuadrat fitojnë, skuadrat ndiqen, kur skuadrat nuk fitojnë, nuk ndiqen edhe aq, kështu ka qenë gjithmonë. Megjithatë, diçka i tabel nuk e di. Do të shikojmë pak grupet, shikojmë pak po themi fotografinë më të madhe të Euro 2020, se atyre që pretendojnë pra që të shfaqen. Për këtë thoshe se është surprizë. Gjermania mbrëm për shembull e shkatroi Estoninë 8-0. Është e vërtet krahasimi midis Gjermanisë dhe Estonisë është i dukshëm, diferencat janë të dukshme. Gjermania mund të themi bëri detyrën në mënyrë paksa të egzageruar, 8 gola janë shumë, por Gjermania po has rivalitet të fortë në grupin e saj me Irlandën e Veriut. Nëse mund të shohim, është Irlanda e Veriut ajo që ka grumbulluar 12 pikë në 4 ndeshje, pra ka një ecuri perfekte deri në këto momente, kryeson është në vendin e parë dhe nuk do ta ketë as pak të lehtë edhe Gjermania. Do thoya që grupi jon është ndër grupet, për të mos thënë grupi më i ekuilibruar, janë 3 skuadra që mbajnë 3 vendet e para me pikë të njëjta, me 9 pikë. Gjithashtu grupi i Kosovës është grup mjaft i fortë, nuk dihet se kush do të jetë fituesi i vendit të dytë, pra nuk mund ta parashikojmë që në këto momente. Kosova, siç thamë edhe pak më parë, ka mundësi reale për të bërë diçka të madhe dhe për të përsëritur suksesin e kombëtares tonë ndoshta. Në rregull, atëherë ndeshja e radhës është? Ndeshja e radhës është ndeshja me Islandën, deri në ndeshjen me Islandën ka në shtator. Shpresojmë që gjërat mund të ndryshojnë. Shkojmë si Dita Jonë. Do të presim edhe mund të ketë edhe lëvizje lojtarësh në merkato, gjërat mund të ndryshojnë, kombëtarja mund të vinë në rritje. Ne shpresojmë tek kualifikimi gjithsesi. Shpresojmë të kemi një stadium të ri, se jo, do të ishte shumë bukur të shikonin. Ti mendoj edhe për çfarë do të veshësh për suport. E kam gati, mos u bë merak. Shumë mirë, edhe do të faleminderit. Do të ndajmë këtu me Kris Martinon, zotrin folëm pak për futbollin, pra dhe eliminatorët për Euro 2020 dhe rolin që Shqipëria dhe Kosova kanë në këto ndeshje. Do të lidhem tani me redaksionin e lajmeve këtu në A2CNN për të takuar atje edhe një herë kolegun Erion Dushi, i cili do të na jap bllokun e dytë informativ të momente. Erion, linja është për ty. Faleminderit. Presidenti i Republikës e quajti shantazh para lajmërimin e mazhorancës se do ta shkarkojnë atë pas anulimit që Meta i bëri dekretimit me datën e zgjedhjeve, duke pohuar se kryeministri Rama dhe kryedemokrati Basha ishin në dieni për anulimin e datës së zgjedhjeve. Para se ta shpallte atë, presidenti i drejtoi një pyetje shumicës, duke i kujtuar edhe gatishmërinë e tij për sakrifikimin nga posti që mban. U intereson zgjidhja e krizës apo intereson shkarkimi i presidentit? Po që se u intereson shkarkimi i presidentit, kjo është shumë e lehtë. Hajde zgjidhim krizën, ikën presidenti, nuk ka asnjë problem.
Në fund u referua këmbguljes së kryeministrit se zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor pavarësisht dekretimit. U intereson zgjidhja e krizës apo intereson shkarkimi i presidentit? Po që se u intereson shkarkimi i presidentit, kjo është shumë e lehtë. Hajde zgjidhim krizën, ikën presidenti, nuk ka asnjë problem. Nuk vënoi shumë edhe reagimi i kryeministrit. Zgjedhjet do të bëhen më 30 qershor, ishte fjalia e shkurtër e Ramës në Twitter shoqëruar nga një buzëqeshje. Por për Lulzim Bashën, dekretimi i 30 qershorit nga presidenti Ilir Meta ishte një arsye më shumë për të siguruar antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike se në fund të muajit zgjedhje nuk do të ketë. Ne ja dolëm që të ndalojmë procesin fals dhe kriminal të 30 qershorit. Tashmë është e qartë që nuk do të ketë zgjedhje lokale pa opozitën, tha ai. Zgjedhjet pa dekret presidencial nuk janë zgjedhje. Ne duhet jemi gati për të mos pranuar asnjë proces votimi falso në shkelje dhe dhunim të kushtetutës, tha Basha, i cili theksoi edhe një herë se marrëveshje tjetër me Edi Ramën nuk do të ketë. Departamenti Amerikan i Shtetit po ndjek zhvillimet e fundit në Shqipëri dhe po vlerëson pasojat e vendimit të presidentit Ilir Meta për anulimin e datës së zgjedhjeve. Një gjë e tillë është konfirmuar nga Departamenti i Shtetit për zyrën e Amerikës, ku theksohet se po mbajt kontakt me aktorët përkatës lidhur me ndikimet ligjore të njoftimit të presidentit. Sa i përket gjendjes politike në Shqipëri, qëndrimi i Washingtonit mbetet i njëjtë. Të gjitha palët të shmangin konfrontimet dhe të bashkëpunojnë në mënyrë konstruktive për të ardhmen e vendit. Dash gjithashtu këshillon opozitën që të gjejë një rrugë për të nisur dialogun me qeverinë rreth reformës elektorale. Qeveria pritet të nisë një projekt për ndërgjegjësimin e qytetarëve në respektimin e sinjalistikës rrugore. Vëmendje do i kushtohet dhe infrastrukturës, por edhe njollave të zeza, zonave të cilat regjistrojnë një numër të lartë të aksidentesh automobilistike. Zëvendës ministri i infrastrukturës Artan Shkreli tha se edukimi i brezit të ri për sinjalistikën rrugore, por edhe çështje të tjera që lidhen me drejtimin e automjeteve, parandalojnë aksidentet dhe shpëtojnë jetë. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit Erion. Dakor, mirë, vazhdojmë në këtë blok të informacioneve. Është momenti tani për të hedhur një tjetër vështrim në situatën meteorologjike në Shqipëri. E morën pak më parë, por tani të shikojmë edhe në rajon, në Ballkan se si do të jetë. Tanja Pora na informon. Po në fakt, Aulona, edhe në Europë nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të madh të kusheve të modit, vijon perëndimi dhe zona më e bukur e Europës të mbetet me verancira dhe me shira deri intensiv në fakt në jugperëndim të Francës. Gradualisht në mbrëmje do të zbresin edhe poshtë në verilindje të Spanjës, pra kryesisht zona e Katalunjës, më pak, verancira të shpeshta ka zona qendrore, por më pak shira, po ashtu shira të izoluar ka në brigjet e detit të zi, pikërisht brigjet e Rumanisë dhe të Bullgarisë. Pisa tjetër e Europës mbetet me kthjelli, kryesisht e kthjellët në fakt, kryesisht në Europa Jugore mes dheu dhe pjesa më e madhe e lindjes, ndërsa temperaturat edhe në Europë nuk kanë pësuar ndryshime shumë të mëdha mëngjesin e sotëm, ruajnë pak a shumë të njëjtat vlera dhe në mesditë, kemi vlera të ulta të pozicionuara në brigjet perëndimore të Europës. Vlerat më të ulta në fakt janë pikërisht në zonën ku ka edhe rreshje, në brigjet jugperëndimore të Francës, por edhe në veriun e Gadishullit Iberik, ndërsa siç shihet, gjithë pjesa tjetër ka temperatura të larta dhe kryesisht mesdheu, por deri lart në veri të Europës temperaturat janë të larta. Shkurtimisht Shqipëria sot, kryesisht mund të kthjellët, vranësia kalimtare në zonat malore, temperaturat minimale dhe maksimale gjatë ditës sotme luhaten nga 10 deri në 12 gradë, vlerat më të ulta këto në zonat malore gjatë orëve të mëngjesit, deri maksimumi në 35 gradë Celsius, kryesisht 32 deri në 34 gradë gjithë ulësia perëndimore, por maksimumi deri në 35 gradë Celsius, kjo në jugperëndim të Shqipërisë. Ky është informacioni për Europën, por edhe një rifreskimi i kushteve të motit për territorin shqiptar. Shumë mirë, ja e morëm në këtë informacion, ndërkohë tani vazhdojmë më tej, edhe një tjetër vështrim dhe mi trafikun, është momenti për të informuar teleshikuesit tanë se si është kryeqyteti në këtë moment. Ne shikojmë Tiranën zonë Zotrin në këto momente përmes hartës ofruar nga Google, e cila tregon se si ndodhet qyteti në këto çaste. Do të shikojmë, për këtë arsye kemi të hapur hartën kaq shumë sepse në superstradën Tiranë-Durrës, pra drejtimi nga Tirana për në Durrës, do të shikoni se ka vonesa tek kjo është kthesa e Kasharit atje, pra qaf Kasharit siç quhet, kthesa për në Rinas, do të shikoni se i gjithë ky segment pra është i vonuar në krahun e vajtjes për në Durrës. Ndaj nëse jeni në atë drejtim dhe keni për të shkuar në aeroportin Nën Tereza sot, duhet të përgatiteni për një vonesë të mundshme. Shikoni edhe rrugën dytësore gjithashtu që paraqitet me vonesa në atë segment atje. Diçka ka ndodhur pra që e ka vonuar aq shumë trafikun dhe ka bërë për të bllokim të superstradës Tiranë-Durrës
në atë zonë. Shikojmë tani hyrjen në Tiranë, ka trafik në nënkalimin e Kamzës atje si zakonisht, edhe në të gjitha këto segmente pra si shikoni që ndikojnë njëra tjetrën. Hyrja në Tiranë bëhet mjaft e vështirë në rrethrodullimin e Shqiponjës. Shikojmë me vishnjë që tregon se qarkullimi është tepër ngadalë, pra lëvizja makinave është një zvarritje praktikisht në këto momente, ndaj përgatituni për një pritje atje. Rrethrodullimi paraqitet me vonesat e zakonshme. Rruga Teodor Keko, Unaza Re, gjithashtu ka vonesa. Dalja nga Tirana pra paraqitet më së tepërmi e vështirë. Segmenti Dritan Hoxha, rruga Dritan Hoxha paraqitet me vonesa në afërsi të rrethrodullimit të Shqiponjës dhe gjithashtu në skajin tjetër në afërsi të rrethrodullimit të Zogut Zi. Gjithashtu rruga Lord Baronj, siç e shohim, ndikohet nga trafiku në Dritan Hoxha. Rrethrodullimi i Zogut Zi përreth saj ka ndikuar Unazën në të dyja krahat, ndikon edhe rrugën e Durrësit gjithashtu. Shikojmë se rruga e Kavajës paraqitet e ngadalt tek 21 dhjetori, ka trafik edhe më tutje pas pra në drejtim të kombinatit. Do të shikoni se rruga e Kavajës në të gjitha segmentet ku ka semafor ka gjithashtu edhe vonesa për ju. Shikojmë pra edhe në kombinat ardhja dhe vajtja janë me vështirësi dhe rruga Qilit me Kasharin gjithashtu e ndikuar nga trafiku në rrugën e Kavajës. Unaza e sipërme në zonën e stacionit trenit dhe më tutje gjithashtu paraqitet me vonesa. Do të shikoni tek tregu industrial, zotrin rruga Ferit Gjajko siç quhet, dhe pranë farmacisë 10, gjithë ky trekëndësh atje është i formsuar me makina. Shikoni ngjyra kuqe dhe se si ndikon dhe rrugën Siri Kodra, është edhe ajo mjaft e ngarkuar. Rruga e Dibrës gjithashtu dhe rruga e Barikadave. Të gjitha këto segmente pra priten me njëra tjetrën dhe ka trafik në këto momente në Tiranë, siç ndodh zakonisht në këtë orë. Shikojmë tek stacioni numër 4 i policisë, pra rajoni numër 4 i policisë në zonën e Kino Studios dhe rruga Ura atje ka trafik dhe vonesa, duhet përgatiteni për këtë. Në zonën lindore të qytetit kemi rrugën Kongresi Manastirit, rrugën Hoxha Tasim dhe bulevardin Zhandark, që gjithashtu paraqesin probleme. Mund të vazhdojmë pafund të flasim, por do e mbyllim tek rruga Elbasanit, e cila është ndikuar që rreth zonës ekonomikut, pra edhe ambasadës amerikane, edhe pak më tutje po të shikoni, e deri tek semafori ku pritet me Unazën. Do të shikoni se rruga Elbasanit do t'ju paraqes gjithashtu vështirësi pra në këto orar të ditës, ja dhe Unaza që është mjaft e ngarkuar në zonën e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Mirë, në rregull, ndërkohë që do të ndjekim sërish fotot e një ditë më parë dhe kemi hedhur, kujtoj pak pyetjen që kemi hedhur në Facebook. Pra, nëse mendoni se shkarkimi i presidentit Meta është një veprim i drejtë, pra i ndërmarrë nga mazhoranca, kanë ardhur mjaft opinione, kush pro, kush kundër, për shembull po lexoj tani çfarë po Melsi thot, nuk mendoj se është i drejtë, por për mendimin tim është më tepër reagim emocional se sa politik. Ndërkohë që Gjergji thot shkarkimi është i padrejtë, nuk e shkarkojnë dot. Ndërkohë që ka të tjera reagime, dikush tjetër thot presidenti bëri aktin më të mirë. Dikush tjetër thot Ardnandi, në mos gaboj, sigurisht që po i drejtë është vendimi për shkarkimin e Ilir Metës. Do të lexoj unë një dy, se kam disa të gjatë shumë me të drejtë. Në fakt e kanë për analizat. Megjithatë, Angeli na shkruan besoj, e kanë për atë të SBA-sot për shkarkimin e presidentit, se për këtë tonin kushtetuta flet qartë. Vendimi i kuvendit dërgohet në gjykatë kushtetuese, e cila kur vërteton fajësinë e presidentit të Republikës, deklaron shkarkimin e tij nga detyra. Fjala kyçe është gjykata kushtetuese dhe me sa duket Angeli aludon pra për mungesën e saj në këtë rast. Një tjetër ishte nga Zamiri, thotë, ky nuk duhet të ishte zgjedhur fare president, i sapo votuar si president, bëri fushat elektorale për LSI-n që në zgjedhjet e 2017-s. PS-ja e votoi dhe ja pranoi tabiatet, le të pranojmë thotë edhe këtë radhë dhe të zërmend, sepse përsëri pazaret do të bëjnë në të ardhmen. Me sa duket njëri kundër Ilir Metës. Ka shumë opinione dhe më vjen mirë sepse nuk është se mendojnë të gjithë njësoj, janë të lirë gjithsesi të shpreh opinionin e tij, pra pak a shumë kush është pro, kush kundër, por që gjithsesi edhe pasqyrojnë pak a shumë edhe opinionin publik në Shqipëri, të tërë janë thuajse të ndarë në këtë. Edhe tu thosha se ma marr fjalën nga koha, por pasqyron ndasin, do thoja unë, të opinionit publik. Është si prerë në dy krah tani, ku shqiptarët e shikojnë kështu dhe ashtu, çka në opinionin tim nëse më lejohet nuk paraqet realitetin. Mua nuk duket sikur njerëzit janë kaq të ndarë në të majtë të djathtë në jetën e përditshme. Njerëzit kanë krushime me njëri tjetrin, kanë shoqëri, kanë fëmijësi me njëri tjetrin, qofshin të majtë të djathtë, duhemi me njëri tjetrin sepse jemi gjithë njësoj dhe kjo gjëja pastaj që krijohet nga politika e gjithë, po them, opinioni publik rreth saj është
disi e shkëputur. Duket edhe pak telenovelike, mund të Është e vërtetë sepse ne kujtojmë ose i përjetojmë ndoshta nganjëherë me militantizëm ngjarjet politike, por në thelb po të shikosh, ndoshta ata që janë aktorët kryesorë të politikës, mbase nuk i shikojnë në kaq ekstremitet marrëdhëniet e tyre sa ç'mund të mendojmë ne, sepse duket vërtet ajo që thuat nganjëherë duket si një teatr i gjithë kjo. Duket edhe ka gjithmonë më shumë njerëz po e thon këtë me zot lart tani që më duket se është një teatr ku gjitha palët janë secila në rolin e vet dhe janë për Oscar. Të shikojmë se si do të shkojë kjo histori vërtet e cila na ka bllokuar në jetën tonë të përditshme sepse i kemi sy të gjithë atje për të parë si do të zgjidhet ky ngërç. Kujtojmë dhe ftuarën tonë. Ne duam kujtojmë që fjala e ditës sot ishte shapka me gisht. Ne donim të flisim më shumë për plazhin. Po jo, është pamundur. Edhe në plazh e imagjinoj në çadër flitet për këtë se si do të zgjidhet kriza, do ta shkarkojnë si ta shkarkojnë, do ketë zgjedhje të qershore apo jo. Shiko, nëse flasim për shkarkimin e zotit Meta, njëra nga gjërat është që duhet edhe vota e rudinajtarit, të cilat do të jetë pak më vonë këtu me ne. Ka një nismë nga opozita në kuvend për të marrë diçka në këmbim të votës së tyre për shkarkimin e Metës. Ata duan ndryshimet e rregullit zgjedhor, kodit zgjedhor në Shqipëri që të bëhen zgjedhje ndryshe. Ne shohim se çdo na thot rutina pak më vonë për ta kemi. Por përpara do të kemi atë që mezi e presim ditët e mërkura, është profesori Edmond Tupja, i cili do të vinë në rubrikën e tij 5 fjalë nga gjuha shqipe për të shpëtuar dhe do të jemi kurioz të dimë se cilat janë 5 fjalët që ai ka përzgjedhur në ditën e sotme. Do të shkëputemi shumë pak dhe do të jemi me profesor Tupën pikërisht këtu në studion tonë. Okej, ja ku jemi edhe një tjetër së bashku këtu në Dita Jonë, në ekranin e 2 CNN, e zëna zotrin të mërkurave ne kemi këtu profesor Edmond Tupën, i cili na vjen bashkë me 5 fjalë nga gjuha shqipe që duhen shpëtuar. Profesor, mirëmëngjes ty. Mirëmëngjes dhe juve, dhe faleminderit edhe një herë tjetër që më pritet me kaq dashuri. Ne mezi presim të themi të vërtetën kur është momenti juaj, sepse relaksohemi dhe vërtet kemi dëshirë të informohemi dhe të mësojmë se çfarë duhet të shpëtojmë nga gjuha shqipe. Faleminderit për dehjen mëngjesore. Ne profesor po diskutonim pak minuta më parë para se të nisim bisedën me ju këtu për fjalën zhdekretim. Është fjala e momentit, është fjala e ditës. Tash profesor me zh apo me ç për të qenë të sigurt dhe të ta sqarojmë mirë të punë. Atëherë sipas rregullave. Ta zhdekretojmë apo ta çdekretojmë në Ilir Mekën? Sipas rregullave të fonetikës, të shqiptimit, në fakt, të drejtë shqiptimit, drejtë shkrimit, duhet me zh. Me zh. Sepse kemi d mbrapa që është e zëshme. Nuk është t dhe d ndihet. D jon brenda diçka, kurse t s'ka atje që nga ato pashillot e zëshme. Duhet me, por mund të ketë përjashtime në gjuha. Natyrisht. Po kishim fjalë pa përdorur më parë, kështu që jemi ne që vendosim se si do e përdor. Patjetër, po jo, në mungesë të precedentit në këtë rast. Jo, në mungesë të gjykatës gjyqësore kushtetuese, ne do vendosim cili është presidenti, cili është kryetari i partisë në pushtet, kjo s'ka rëndësi. Kjo kuptua që do zhdekretohet me zh, pra të dashur kolegë gazetar, shkruani me zh. Por më natyrshëm në shqipe është shfuqizimi. Kjo do të ishte shfuqizimi pra me sh, sepse është f, që është e pasdëshme. Po të ishte me v,
vendos, zhvendos. Kjo është rregulli. Kjo është rregulla për të folur më shqip. Kjo është rregull. Ësakt dhe edhe këtë. Por me që jemi tek kjo çështja e fjalëve tani, që përdoren shumë e përdoren pak, le të shikojmë disa prej këtyre që juve I keni përzgjedhur edhe për këtë të mërkur, se cilat janë ato që duhen shpëtuar. Me sa fines, ma lejoni të fjalë tuaj, më thoni që profesor, shife herë pas here aktualitetin, merri fjalën nga aktualiteti, jo vetëm nga fjalori, se nga mendja jote, qerek e lodhur, qerek thashë, jo më shumë, nga jeta gjuhësore. Atëherë, kthehemi tek tema jonë, fjala parë është I tejdukshëm. Po zëvendësohet me fjalën transparent. Transparent, po. I tejdukshëm është një kalk, siç thonë gjuhëtarët në gjuhë teknike, pra është një fotokopje po e strukturës së fjalës suaj, trans është tej, kalon tepër. Parent vjen nga duk. Paret, frëngjisht, nuk e di si janë në gjuhë tjera. Pra do të ishte transparent. Po. Pra I tejdukshëm. E kanë gjetur kaq bukur Relinda si ta. Kush I ka gjetur këto? To I kanë, si fjala e kurrudha. Po. Ferrovia është. Ferrovia. E kurrua. I kanë po dhe fjala petrol, si thoni jo. Është në anglisht petrol frëngjisht, petrolo, nuk e di si thon italisht tamam. Po, ashtu I thon petroli. Po. Vjen nga latinishtja pietra, gur. Oleo është vaj. Vaj guri. Pra, të parët tanë Relindasit, vaj guri. Nësë më thoni gur vaj. Vaj guri. Pra ishte nisur nga fjala petro, nga pjetër, si që është në kishën mbi këtë do të ndërtoj kishën time. Pjerë frëngjisht, pa Shkëmbi. Po, edhe vaj. Ose guri. Pa, guri. Pra, janë ka qenë burrat mençur. Dolëm ne tani guximtar, kjo tani hedhin poshtë disa gjëra të tyre. Absolutisht. Edhe kjo është një variant për të dëmtuar gjuhën shqipe, Pra, fjala për të shpëtuar ishte I tejdukshëm. I tejdukshëm. Këtu pse vjen familja fjalëve. Se kemi fjalën tejdukshmëri. Transparencë, më besoj, se ka filluar të përdoret transparencë. Duhet bërë transparenca. Transparenca e fondeve, transparenca. Na duket në kuptimin e figurshëm, transparenca e fondeve, të themi tejdukshmëria e fondeve. Na duket e çuditshme sepse nuk është rrahur veshi. Kur na mësohet veshi, atëherë do na duhet kresisht diçka normale. Qartë. Kaq. Për fjalën e parë pra ishte I tejdukshëm. Është një fjalë e bukur gjithashtu. Po tejdukshmëri, tejdukshëm, shumë e bukur. Një djalë që do t'i bëj përshtypje një vajze, themi në gjimnaz apo diku, ti përdori këtë fjalë apo jo? Tejdukshëm, po jo në kuptimin e transparencës së fondeve, e tejdukshmërisë së fondeve. Tejdukshmëri prej saj. Prej saj. Kështu kam propozuar unë të vërtetën, e them e vërteta kur nuk është lakurisht, është turp. Por është e veshur me rroba. Po rrobat janë të tejdukshme. Jo transparente, se stingllon aq mirë. Ja, nuk tingëllon. Po nuk është shqip, ai që nuk e njeh fjalën I tejdukshëm, aty duket rregullisht transparent. Po me trans fillojnë disa fjalë, kështu që më mirë. Do të kemi sukses me këtë. Me këtë. Fjala e dytë është fjala I ndjeshëm. I ndjeshëm. Po, I ndjeshëm. Sensitiv thotë? Sensibël dhe sensitiv. Domethënë shikoni dukuria që për cilën kemi diskutuar. Fjala ngjarje e shënuar, zëvendësohet me eveniment, pastaj mas sa kohë, shumë kohësh, eveniment zëvendësohet me një fjalë tjetër të huaj. Event. Kjo ndodh tani edhe me këtë. Nga sensibël, tani nuk thuhet, më thuhet sensitiv, sensitive. Një temë, kjo është një temë shumë sensitive, çfarë kuptim. Për mua sensitiv nuk e di në anglisht çka kuptimi ka. Sensitiv I ndjeshëm apo që para ndjen diçka. Më tepër ata e kanë marrë nga përdorimi anglez në këtë rast, ku diçka është sensitive në kuptimin që është sekrete për shembull, dhe janë dokumenta sensitiv, do të thonë ata pra që nuk duhen trazuar. Po. Dhe nga kjo me sa duket ka hyrë. Kjo po I ka zënë vend dhe sensibël, se sensibël do të I ndjeshëm, edhe fjalës shqipe I ndjeshëm. Pra, familja ndjeshmëri si do bëhet? Do të zëvendësojmë me sensibilitet, tani që jeri sensitivitet? Unë kam frikë. Druaj se mund të zëvendësohet. Ai që e futi mund të zëvendësojmë, sensitivitet. Që ne duhet të ngulmojmë në përdorimin e ndjeshmëri. Po. Ndjeshëm, po. Ndjeshmëri, ndjeshëm. Përgjegjësi I përgjegjshëm. Ka dhe variante është. Sensi përdoret edhe në kuptimin tjetër, për zëvendësuar fjalën kuptim. Kur themi nuk ka sens. Kjo është skandale më e madhe.
Nuk ka sens, nuk bën, po nuk bën sens. Është nga anglishtja kjo? Po. Doesn't make sense. Është motamo e për këtë. Motamo shumë një shëndet. Falenderoj për ngjishën time. Mirë, atëherë kalojmë tani nga fjala e ndjeshëm te fjala e tretë, që është një ndajforje dhe mbiemër. Kam fjalën për fjalën vetëm. I vetëm, e vetme është mbiemër. Vetëm ti, vetëm ne është ndajforje. Pra, atëherë, si ndajforje, fjala vetëm për ju, zëvendësohet me përbindjen ekskluzivisht. Është një përbindje s'ka garazh që ta nxjerr. Ekskluzivisht. S'ka garazh që ta nxjerr. Po fjalë tjetër, me garazh kemi një histori tjetër, por do ta them kur të marr fjalën garazh. Është një kryevepër fjala garazh, po do ma kujtosh pastaj, të lutem, që ta shkruaj në tabletër. Po, patjetër, ta kemi për. Atë ekskluzivisht, po ka zëvendësuar vetë fjalën vetëm. Për shembull, thuhet ekskluzivisht për ju. Vetëm për ju. Çfarë shton fjalë ekskluzivisht? E bën bëjë sikur e jep atë madhështinë e fjalës, pak më pompoze. Kjo është bësh gargara me fjalë. Po sigurisht. Gargar, më shqip me fjalë. Jo, se ky edhe duhet sqaruar në fakt se ky është një term shumë gazetaresk në policë. Po, do një intervistë ekskluzive, si do ta themi në këtë rast për shembull? Intervistë ekskluzive, po, vetëm nga një intervistë që duhet gjetur një mënyrë ndryshe, mos kapemi te fjala, se fjala është kurth gjithmonë, duhet kapur në kontekst si mund të përdoret. Mund të përdorë një shprehje. Një shprehje gjet, po duhet menduar, Që një ekuivalentin e barazvlerësin. Të barazvlerësmin e kurudhës, po? Do duhet pak punë, do themi vetëm nga një intervistë vetëm nga. Do themi shumë vetëm nga, pse jo? Apo vetëm në. Vetëm në televizionin tonë. Po, A2 CNN. A2 CNN. Kështu, mirë po, tani kaloj te fjala tjetër, shpërndarës, kam lexuar në ekran, distributor ekskluziv. I vetëm për thënë, i vetëmi shpërndarës. Si e duket kjo shpërndarës, sikur shpërndan postieri letra. S'ka më posjer, u zhduk dukuria posjer, me qëra fjala. Do themi i vetëmi shpërndarës. Kur ta mësohet veshi, do na duket shumë bukur fjala shpërndarës. Tani, një pak nga një mësohet veshi me fjalën e huaj. Fjala, e kam thënë dhe herë tjera, fjala prodhim, në kuptimin jo të procesit, por të sendit që provohet, po ikën, po është zëndësuar me produkt. Është mësuar aq shumë veshi me fjalën produkt, sa që një ditë bukur e ka pa veten mat, pa më dhe njëri shah e ka pa veten mat, që po përdorja fjalën produkt. Produkte, diku është në rëndom, ditë për ditë, produktet ushqimore, produktet bujqësore, produktet industriale, artikujt pra, fjala artikuj. Prodhimet është shumë shqip dhe është thënë dhe është shkruar, për fat mirë ende thuhet dhe shkruar. Po unë po imagjinoj një faqe të një furgoni që thot i vetmi shpërndarës i kafes kolumbiane dhe do t'tingëllonte jo keq, po themi, më mirë se sa distributor ekskluziv. Sa bukur është gjë dhe Kolumbin. Sa bukur është gjë shpërndarës. Shumë faleminderit. Për kafenë kishte profesor. Për kafenë për kafenë. Kolumbia nuk ka vetëm një profesor. Ka një kafe më s'ka gjë se çka ka Kolumbia. A shkeni me popullin shkoj kolumbian ju? Po shqiptarët si vëllezër me kolumbianët bëjnë tregti. Kafeje, shumë. Pra, fjala e katërt ishte shpërndarës. Tani shkojmë tek fjala e fundit, që është fjala e pestë. Fjala e pestë, fjala qast. Qast. Po. Është me origjinë slave. Katori qast, është ora, nëse duke e marrë ndaj. Pak rëndësika, ishte fituar prej vitesh, prej shekujsh, të drejtën e qytetarisë kjo fjalë në leksikun, jo vetëm pasiv, po dhe aktiv të gjuhës shqipe, atëherë pse duhet ta zëvendësojmë me fjalën moment? Mund përdorë dhe moment. Por që ndodhë? Zëvendësohet tani fjala qast me moment dhe shpreja e bukur shqipe tani për tani u zhduk. Me një telefon, një 5-6 agjencije, ose një 5-6, nuk di, gjenda tregtare, duhet flas me drejtorin ose me shefin e madh ose me këtë doni. Për momentin nuk është këtu. Askush nuk të thot tani për tani. Më të paktën thoshte HPR, se HPR është një të fol me
pak bisedore. Tani për tani shumë bukur, tash për tash ose tani për tani. Nuk e thot njëri, po nuk e thot njëri. Në fjalë çast. Edhe thonë në këtë moment nuk është këtu, ose në këtë çast mund themi nuk është këtu. Për momentin nuk është këtu, kjo për momentin është marrë, nuk e di frëngjisht, italisht për il momento, frëngjisht pour le moment, anglisht është for the moment being. For the moment being, po. E s'ka gjatë at the moment. At the moment, mund ta thuat. Pra, është marrë, është kalkuar, është kopjuar struktura dhe është shfutur fjala moment në vend të fjalës çast. Se mund themi në këtë çast, për këtë çast ose për çastin për moment, nuk shkon për çastin, se nuk përdoret. E tham, përdorimi është ka shumë rëndësi. Është një nga kriteret e përzgjedhjes së fjalëve në një fjalor. Përdorimi. Kësaj dëgjojmë edhe dedika që përdoret në turqisht një minutë. Dedika, po, e përdorin njerëz burrat e vjetër diku. Burrat e vjetër. Pra është fjalë turke, po. Në Kosovë dëgjoj. Në Kosovë ata e kanë. Edhe mund të ketë hyrë profesor se me këto telenovela turke që shikojmë ne. Po, ringjallërohen. Rilindja. Sa është gjë? Jo, në rregull pra këto fjalët. Tu merrem me gjuhësi, nuk merrem me rilindjen. Me rilindjen. Tham duke u marrë me gjithatë me të. Këto ishin pesë kishë. Këto ishin pesë fjalë. Pra, i kujtojmë edhe një herë profesor, ishte fjala e parë ishte i tedukshëm, i ndjeshëm, vetëm, shpërndarës dhe çast. Pra këto janë pesë fjalët. Po, që profesori na tërheq vëmendje. Dhe gjithashtu fjalët që i synojnë këto janë transparencë, sensitiv apo sensibël, ekskluziv, distributor dhe pastaj për fjalën çast themi moment. Pra, këto janë fjalët të cilat i rrezikojnë dhe luftojnë këto fjalë shqipe. Pra gjithsesi ju mbajnë një shënim dhe pse jo, her pas here le ti përdorim në të përditshmën tonë dhe për ata patjetër. Dhe për ata që nuk kanë mundësi mund të klikojnë në faqen A2CNN për të parë të tëra takimet që ne kemi profesor Tupen për të qenë të informuar dhe për të parë fjalët që ne kemi servirur gjatë emisionit tonë. Mirë profesor, të falenderojmë shumë. Edhe unë ju falenderoj ende më shumë. Edhe më shumë. Dhe ne do i presim sërish të mkurën tjetër. Faleminderit. Pa diskutim. Ditë të mbarë për profesor Tupen, ne do të kthehemi nga ana tjetër tani zonën Zotrin, do të kemi një shkëputje të shkurtër dhe më pas në rrjetet sociale do të shohim disa prej postimeve që kanë të rishur vëmendjen e kolegut tonë Erion Dushi, e më pas edhe zonja Rudina Hajdari do të kthehen në studio. 1867 formohet perandoria e Austro-Hungarisë. Ajo njohu dy shtete të pavarura të bashkuara në një monarki dhe shpalli të drejta të barabarta për hebrejt brenda kufive të saj. 1924, qeveria e sapo formuar pas revolucionit të qershorit e kryesuar nga Fanoli, shpalli programin e saj prej 20 pikash. 1924, në Milton të Massachusetts, lindi George H. Bush, presidenti 41 të Shteteve të Bashkuara, babai i presidentit të 43, George W. Bush. 1942, Ana Frank merr si dhuratë një fletore ditar për ditëlindjen e saj të 13 dhe fillon të hedhë në të mendimet e përditshme. Ana Frank kishte lindur në Frankfurt në vitin 1929. Ditari Anës, shkruar në gjuhën holandeze, u gjet pas luftës nga pronari i shtëpisë ku familja Frank kishte qëndruar e fshehur në Amsterdam. Ai e lexoi dhe ja dërgoi menjëherë botuesit. Ditari Ana Frank u botua në vitin 46. Deri më sot, ky libër është shitur më shumë se 30 milion kopje dhe është përkthyer në rreth 70 gjuhë. 1964, në Afrikën e Jugut, aktivisti kundër apartheidit Nelson Mandela dënohet me burgim të përjetshëm nën akuzat për sabotazh. 1974, lindi në Tiranë politikani Lulzim Basha, kryetari aktual i Partisë Demokratike të Shqipërisë. 1981, lindi në Brazil Adriana Lima, fotomodele Victoria's Secret. Ajo braktisi shkollën në moshën 16 vjeçare dhe ju përkushtua botës së modës. Sot, ajo është me famë ndërkombëtare dhe është ndër 10 modelet më të paguara në të gjithë botën. 1987, lufta e ftohtë. Presidenti amerikan Ronald Reagan, duke qëndruar para portës së Brandenburgut, sfidon publikisht udhëheqësin sovjetik për rrëzimin e murit të Berlinit. Zoti Gorbachev shembe këtë mur. Muri i Berlinit u rrëzua krejtësisht në fund të vitit 90, pas rënjes së komunizmit në Evropën lindore dhe në vetë Bashkimin Sovjetik, duke shënuar kështu fundin e luftës së ftohtë.
1990, Parlamenti i Federatës Ruse deklaron zyrtarisht sovranitetin e saj. Po këtë ditë, në vitin 91, rusët zgjedhin Boris Jeltsin si president e Republikës. 1994, aeroplani Boeing 777 dy motorësh, më i madhi në botë, kryen fluturimin e tij të parë. 12 qershori është dita e lirisë në Kosovë, çlirimi i Kosovës nga sundimi serb. Okej, ja ku kthehemi edhe një herë zonën zotrin, tani për të takuar rëndushim këtu pranë nesh, dhe për të parë disa prej postimeve në rrjetet sociale që ai do t'i ndajë bashkë me ne. Shkoj jote Erion. Faleminderit. Leitmotivi i gjitha postimeve që do sjellin në rrjetet sociale sot është takimet në Bruksel të kryeministrit. Kujtojmë edhe një herë që sot është mbledhja e ambasadorëve të vendeve anëtare që do t'japin ndoshta një paralajmërim se si pritet të jenë votimet, ku përveç se vendeve skeptike, sikurse është Holanda, Franca e të tjera, kemi edhe 13 vende anëtare tani më që kanë hapur le të themi një lloj peticioni që i dalin kundër asaj thënie së shumë vendeve anëtare të Bashkimit Evropian që nuk duhet zgjerohet, por duhet thellohet. Tani më çdo gjë është më e përqendruar rreth faktit që zgjerimi është më i pranueshëm se sa thellimi kur vjen puna aty. I pari që ka dhënë lajmin e takimeve të rastësishme të dieshme ka qenë përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Shqipëri Luigi Soreka, i cili nëpërmjet një postimi në Twitter ka thënë ndër të tjera se rekomandimi i Komisionit Evropian për hapjen e negociatave me Shqipërinë varet në sajt të rezultatit të reformave. Hapja e negociatave apo bisedimeve, do thonte profesor Tupja, është rezultat por njëkohësisht edhe në interes të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe në interes të Bashkimit Evropian. Ky është takimi me Federica Mogherini dhe kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, një lajm të cilin pak minuta më vonë e përcolli dhe Maja Koçiançi, duke thënë kështu që tani më gjërat po ecin në rrugën e dur, Shqipëria i ka plotësuar kushtet, takime të cilat tani më duhet të japin rezultatin përfundimtar, sikurse e thotë edhe kryeministri në postimin e tij të radhës në rrjetin social Facebook pas takimeve. Tani kalon Këshillit të Evropës, pra e gjithë fjala dhe e gjithë pesha, topi mbetet në portën e Donald Tusk dhe të njësitit që ai drejton për të dhënë fjalën finale kur vjen puna pikërisht tek hapja negociatave me Shqipërinë apo jo, një vendim që ndoshta pritet të merret zyrtarisht në shtator. Maja Koçiançi pra shkruan ndër të tjera se Federica Mogherini ka mirëpritur kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama në Bruksel sot, duke u ndjekur nga rekomandimi i Komisionit Evropian për hapjen e negociatave, gjithmonë në sajt të reformave. Kalojmë tek postimi i radhës tek ai kryeministrit, ku në fotografi të ndryshme ka përcjell të gjitha takimet. Kujtojmë edhe një herë me takimin e para fundit me Jean-Claude Juncker, i cili gjatë fjalës së tij tha ndër të tjera që nuk dua të shtoj asnjë presje vendimit të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave, dhe hapja e negociatave, tha ai, duke aluduar kështu kohët e fundit për vetëm futjen e Maqedonisë së Veriut, nuk duhet të ndodhë në këtë formë, por të dyja vendet duhet të futen paralelisht, pavarësisht problemeve që mund të ekzistojnë në vendet përkatëse, por populli i tyre meriton të kuptojë një herë e mirë se ne nuk japim premtime boshe, por zgjerimi mbetet gjithmonë një premtim që duhet mbajtur e duhet çuar më tej. E citoj këtu, nuk është një strategji e Bashkimit Evropian, tha ai, por është meritokraci e popujve të këtyre vendeve të cilët duan të aderojnë. Shkojmë tutje me postimet, do i referohemi pikërisht kësaj fotoje. Dje ka pasur një reagim tjetër zyrtar nga ana e presidentit dhe sulmeve që janë bërë ndaj tij për sa i takon anulimit të dekretit për datën e zgjedhjeve, pra nuk do kemi një datë zgjedhjesh, dhe sikurse ju asolla edhe gjatë fleshëve informative, fjalia e fundit gjatë konferencës me gazetarët ishte adresuar drejt për drejt kryeministrit Rama, kur i tha që këtu zgjedhjet i vendos presidenti dhe askush tjetër nuk mund vendos një datë për zgjedhje. Nëpërmjet një citimi ai ka dashur të theksojë edhe një herë se shqiptarët kanë nevojë për zgjedhje, jo për votime. Në fjalën e tij, presidenti ndër të tjera lëshoi akuza të forta edhe ndaj ndërkombëtarëve, duke thënë që nëse dikush do të vëzhgojë votime, atëherë duhet të shkojë në Korenë e Veriut në momentin që atje bën zgjedhje dhe automatikisht të shohë atje. Këtu do bëhen zgjedhje dhe për zgjedhjet ai duhen kandidat. Duke shtuar ndër të tjera që lajmin për anullimin e datës së zgjedhjeve ka bërë të ditur së pari kryeministrit Rama dhe 30 minuta para protestës së opozitës edhe kryedemokratit Basha. Shkojmë më tej për të kuptuar pak se si vijon gjithë kjo procedurë. Pasi Elisa
Spiropali ka dashur të reagojë menjëherë në lidhje me deklaratën e presidentit, duke thënë: "E gjeta konsensusin tek këmbgulja e të dyja palëve për të mos dialoguar." Ky është citati i presidentit kur thot Elisa Spiropali se këtë e thot presidenti i Shqipërisë, jo Beskallaku i Portokallis. Duhet pranuar, thot ajo, se kemi një president jo vetëm për të qarë hallin, por edhe për të mos harruar gazin. Kësaj thënie e shkon pas edhe Tauland Balla, sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, ku nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook, ju lutem kalojeni tek postimi i radhës, ka dashur të shprehë edhe një herë atë që zakonisht akuzohet presidenti se nuk ka qenë këtu dhe nuk ka qenë i përfshirë. I uroj në emër të grupit parlamentar, thot ai, shërim të shpejtë dhe me që nuk dëgjon mirë, po ja shkruaj si kryetari i grupit: "Zoti president, ju nuk keni asgjë në dorë lidhur me datën e zgjedhjeve të dekretuar prej jush. Zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor në respekt të plotë të dekretit të nxjerrë prej jush, në respekt të detyrimit kushtetues që keni, ndërsa dekreti juaj është një lajthitje antikushtetuese që meriton të gjithë vëmendjen e parlamentit, të cilën do ta keni të plotë e njëjtën, ku do të miratojmë edhe rezolutën përkatëse lidhur me lajthitjen në fjalë." Të shkuara edhe një herë, zoti president, ka qenë pikërisht kjo fjala e Tauland Ballës. Në lidhje me atë çfarë ka thënë presidenti, ka pasur një kundërakuzë edhe nga Astrid Patozi i Bindjes Demokratike, ku ndërreshta ai ka dashur të thotë që presidenti tani më po hyn në konflikt interesi me shtyrjen e datës së zgjedhjeve, duke dashur të shkojë pas edhe bashkëshortes së tij e cila drejton një parti që deri dje e kishte nën kryesim vetë presidenti i Republikës. Do të shkëpuz vetëm pak kur shkruan se por me këtë kontesto të është më mirë të pranoj heshtjen me të cilën e ka përcjell krijimin e Bindjes Demokratike, partia që ja la trashëgim bashkëshortes së vet, se sa të marrë si aksioma thashë themet që dëgjon nga një forcë tjetër politike e cila nuk e ka fshehur mërzinë dhe shqetësimin për futjen tonë në garën e 30 qershorit. Por gjatë konferencës së dieshme duhet të saksojmë se presidenti ja ka bërë me dije zotit Patozi, duke thënë se unë në këto momente, në qoftë se do bëj atë që thoni ju, i bie që të mendoj për opozitën, dhe edhe ju, si kurse LSI, PD apo të tjera parti opozitare jeni gjithashtu në opozit, pra në këtë rast unë po mendoj edhe për ju dhe jo vetëm për bashkëshorten time. Shkojmë tutje për të lënë pas këtë zhurnajën e madhe që na referohet, por njëkohësisht na servir edhe politika ditët e sotme, për të ndalur tek një epilog thënë nga një aktore e teatri, por njëkohësisht ne e kemi përcjellë edhe herë të tjera nëpërmjet postimeve të saj, pasi ka qenë reale. Gjatë ditës së dieshme, Ema Andrea ka dashur të shkruaj se kur sheh lajmet, kupton që ke jetuar në shlafari, por nuk e paske ditur. Vende pune që bien nga qielli, thot ajo, çdo pyll është plot me investime të huaja, njerëzit janë të paqë dhe të lumtur, festojnë në çdo cep. Wow, do jetojnë në lajme këtë e mbrapa. Shumë mirë, varet ku i ka parë lajmet. Unë rasmendin është shlafari apo shlafari. Ky vend për cilën për sa kohë që është më të madhe duhet të jetë shlafari. Dakor. Do të personalisht se për ku e ka fjalën. Faleminderit juve. Okej. Në rregull, ecim tani me ritëm për të marrë informacionet e tjera të kësaj temi blokut të fundit të ditës Dita Jonë. Është Kris Martini i cili tani do të na vi për të sjellë të tjera informacione nga sporti. Folëm pak më parë për futbollin, por nuk është vetëm futbolli, sepse me sa duket ka lajme edhe nga voleybolli, për këtë na informon Kristi. Po, do të kalojmë tani tek sportet me dorë. Volejbollistja shqiptare Erblira Bici ka zyrtarizuar largimin nga skuadra e Igor Novares, në të cilën fitoi Champions League-ën, Kupën e Italisë dhe mbërriti në finalet e titullit. Shtatlartja e përfaqësueses Kuqezi ka njoftuar kalimin në një tjetër klub italian, atë të Busto Arcisios, skuadër që e mbylli sezonin në vendin e 4 të renditjes. 23 vjeçarja nis kështu një aventurë të re duke lënë skuadrën më të mirë të momentit në Evropë për të gjetur më shumë hapësira në lojë sezonin që vjen. Do të flasim tani për basketbol. Ylli francez i basketbollit Tony Parker ka njoftuar tërheqjen nga koshi profesionist. Ikona e San Antonio Spurs bëri të ditur lajmin nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ku i jep fund karrierës së jashtëzakonshme. Këtë vit ai u transferua tek Charlotte Hornets, duke lënë të kuptohet se ky do të ishte sezoni i fundit në parket. Parker u shpall 4 herë kampion në NBA, ndërkohë që veshi për 17 sezone fanellën e San Antonios duke u kthyer në një legjendë të vërtetë. 37 vjeçari udhëhoqi gjithashtu kombëtaren franceze drejt fitimit të kampionatit evropian në vitin 2013.
Pamje rënqet se vinë nga Alpet franceze atje ku rreth 20 persona mbajtën ekuilibrin në një lartësi prej 800 metrash nëpërmjet një lojtari të holl. Aventura e çmendur u krye në malin e Saint-Jeannet në Francën jugore. Ky event ka si qëllim vendosje në një rekord botror në përshkimin në një distancë prej 300 metrash, atje ku nuk ka rregulla zyrtar dhe siguri për jetën që nuk është e përfshirë. Gjithsesi të shumt ishin personat që nuk njohin limite kur vjen puna për adrenalinë. Jouez Mathis! Surtout ici, l'autre côté ça va, mais ici. Mirë ishte gjithçka për sportin edhe për ditën e sotme. Mirë, nga dhe një ide se si të vim në punë në mëngjes. Jo, është litar pedashuq edhe shumë kollaj. Direkt te kati 21, fa. Në mëngjes edhe vim në studio. Gjithsesi. Faleminderit Kristi për informacionet. Dakor. Faleminderit Kristi. Do marrim tani informacion zonës sotrin lidhur me motin këtu në Dita Jonë, është takimi i fundit me Tajan Porja këtu për të marrë një ide të përgjithshme të ditëve në vijim, sepse ka informacione që po bëhet nxehtë. Marrim detajet nga Tajan, ka informacion. Por da pyesim atë veti parë për ta treguar. Tanja, do të jemi tek këto temperatura apo do të kemi pritje të rritë? Nuk është tash e them, por e vërtet. Nëse do mbeteshim në 31 deri në 34-35 është e suportueshme për verën mezetare dhe për verën në territorin shqiptar, megjithatë ne presim rritje të mëtejshme të temperaturave. Dita e nesërme sjell një rritje me 1 apo 2 gradë, rritje më të ndihshme do sjell dita e premte dhe e shtuna, pritet sërish që në pjesë më të madhe të territorit shqiptar të kemi temperatura mbi 30 gradë Celsius, pra kjo është tipike e fenomenit valet të nxehtit afrikan. Ndërkohë që në zonat e ulësisë perëndimore ne presim 36 deri në 38 gradë Celsius. Shumë shkurtimisht për valet e të nxehtit afrikan janë krejt tipike të klimës shqiptare gjatë korrikut dhe gushtit, por nuk janë shumë të shpeshta gjatë qershorit, megjithatë në dekadën e fundit jemi mësuar që të kemi her pas here të paktën një valte të nxehtit afrikan edhe gjatë muajit qershor. Korriku dhe gushti her pas here kanë të paktën çdo vit kemi 2 apo 3 valte të nxehtit afrikan dhe kjo verë nuk ka si të shpëtoj pa një valte të nxehtit afrikan. Ka ardhur pak herët, po do ta duroj. Mirë presim. Faleminderit Tanja. Ja ku morëm këtë informacion mbi motin, zotrin jemi tani gati për fotot e një ditën parë, do të ndjekim ato dhe kur të kthehemi në studio kemi edhe zonën rudinalitare nga opozita parlamentare. Ja ku jemi sërish së bashku tani në momentet e fundit të emisionit tonë, intervistën e fundit për të ngelur tek situata politike në vend dhe kemi sot në studio me ne zonjën Rudina Ajdari, kryetare e grupit Partisë Demokratike në Kuvend, e cila është bashkuar këtë mëngjes me ne dhe i themi mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit. Mirë se erdhe. Rudina, është një situatë e cila të thuash e komplikuar në politikën shqiptare, nuk është pak.
Por donim ta shikonim në këndvështrimin tënd. Ju jeni në kuvend atje, keni një synim dhe e dim që doni reformë zgjedhore. Keni thënë para pak ditësh se nëse këta duan që ta shkarkojnë Ilir Metën, ne ndoshta do të negociojmë për këto 94 vota që duan në këmbim të votës për reformën zgjedhore. Pak ky ka qenë një interpretim. Qëndron? Unë nuk e kam bërë këtë deklaratë, me sa jam unë. Ndoshta kjo është deklaratë. Është artikuluar në fakt nga kolegë tuaj, ndoshta jo të Partisë Demokratike, ka qenë reaksioni që jo nga grupi parlamentar. Jo për të thënë që nuk është një deklaratë e vlefshme. Mendoj që është shprehur nga një nga deputetët e grupit parlamentar të pavarur, jo të grupit parlamentar demokrat, por gjithsesi secili ka mendimin e tij apo të saj në lidhje me këtë gjë. Por për sa i përket shkarkimit të presidentit, ai është një proces shumë i gjatë dhe nuk është një gjë për të thënë kaq lehtë. Procesi i shkarkimit nuk është thjesht një proces që mund të bëhet thjesht me një fjalë goje. Pra, ka një procedurë shumë të gjatë kushtetuese, duhet ngrihet një komision hetimor, duhet të shikohen, duhet vi presidenti dhe të prezantohet, pra të merret në pyetje nga komisioni hetimor, pastaj ai komisioni hetimor zgjat për një kohë të gjatë, pastaj parlamenti i propozon pra fuqi propozuese për shkarkimin e presidentit. Dhe më pas shkon në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese e merr këtë vendim. Në djenin time nuk janë marrë absolutisht vota apo firma për të hapur si proces. Duhet 35 firma për të bërë kjo nis. Ne kemi pasur një takim me kryetarët e kuvendit, pra konferenca e kryetarëve, dhe aty kemi marrë një vendim që do e debatojmë, pra do ketë një mocion për debat. Në lidhje me këtë çështje, mendoj që është një gjë shumë normale për të pasur një mocion për debat, sepse është një çështje e rëndësishme dhe presidenti ka marrë një vendim shumë të rëndësishëm dhe besoj se aty ha për debat. Do të kemi një është një çështje shumë e rëndësishme dhe duhet ta diskutojmë në parlament. Ju keni reaguar menjëherë mbas daljes së hënës së presidentit, pra duke thënë, pastaj mbaj mend që ndoshta presidenti nuk do të kishte pritur deri ditën e hënë për dhënë sqarime përse ai donte që ti shtynte zgjedhjet. Cili ishte në fakt qëndrimi juaj? Cili është ai? Bëri përshtypje e diela pushim, në sa po mre. Çfarë mendoni për vendimin që ai mori për shtyrjen e zgjedhjeve? Mendoj se zoti president nuk kam parë, domethënë, një përpjekje të zotit president për të pasur një dialogim midis palëve. Dhe nëse ai thotë që këtë e bën në frym të kushtetutës, pra për të unifikuar popullin etj, mendoj se ai duhet të kishte pasur disa përpjekje më shumë paraprakisht, pra të kishte dialoguar me të dyja palët, të kishte parë ndoshta një datë. Unë mendoj se nuk e kam parë. Ose të paktën në Majsa diu, ndoshta me ai sa jam unë në dieni, ai nuk e ka bërë këtë gjë. Pra, sipas kushtetutës, ai duhet të caktoj, sipas Nenit 92 mos gaboj, duhet të caktoj datën e zgjedhjeve. Pra, edhe nëse do kishim një rast që ai do kishte shtyrë zgjedhjet, pra siç ndodhi, ka pas edhe precedent të tjerë, dhe do kishte vendosur një datë tjetër, atëherë do kishte edhe ndoshta një hapësirë që edhe mund të thonim që kjo është një vendim i dur, sepse duke parë situatën tanishme, duke parë që presidenti u përpoq t'i ulte të dyja palët dhe ka arritur një negociat midis tyre për t'i shtyrë në këtë afat, atëherë unë mendoj që do ishte më e justifikueshme. Në këtë rast mendoj se nuk e di, domethënë është në dorën e gjykatës kushtetuese për ta marrë këtë vendim, pra nuk është në dorën time për të thënë që është vendim i dur apo jo, por unë mund ta arsyetoj apo të kem interpretimin tim të kushtetutës si një deputete e Parlamentit Shqiptar. Por vendimi pra në fund merret nga gjykata kushtetuese, duke parë që ne nuk kemi në një situatë që nuk kemi gjykatë kushtetuese, e bën situatën më të vështirë akoma. Kështu që nuk e dim se kujt t'i japim të drejtë në këtë rast. Dhe është e vështirë për të bërë një për të thënë. Nëse mund të, nga sa kuptojmë, ju jeni disi skeptike mbi motivet e presidentit apo mënyrën se si erdhi kjo shtyrje e beft, po e quajmë me zgjedhjeve, domethënë zgjedhjet nuk do të ketë më 30 qershor, nuk kemi një datë, tani nuk dim se kur do votojmë në një farë forme. Ju mendoni që duhet të ketë zgjedhje në 30 qershor? I qëndronin për shembull deklaratat në Bruksel dje ishin shumë të forta lidhur me datën e zgjedhjeve dhe rëndësinë e tyre.
Ç'pozicion keni ju si deputet e Kuvendit? Dgjoj, në lidhje me pozicionin e ndërkombëtarëve, mendoj që po luhet shumë në këtë pjesë. Po luhet shumë sepse të dyja palët, të treja palët ose të dyja palët, pra dy partitë kryesore dhe partia Partia e Integrimit Socialist, dhe ata janë bashkuar me Partinë Demokratike, por dhe ata e luajnë këtë kartë. Që do të thotë që Partia Socialiste mundohet të marrë ndërkombëtarë që mbështesin qëndrimin e tyre dhe nga ana tjetër po ashtu dhe pala tjetër. Dhe të dyja palët mund të kenë argumenta që mund të justifikohen apo që mund të mbështeten nga ndërkombëtarët duke parë sepse ata justifikojnë që janë për hir të demokracisë apo për hir të popullit apo për hir të forcimit të institucionit, për hir të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, dhe shpesh herë ata dalin me deklarata në mbështetje të këtyre qëndrimeve. Unë them që kjo gjë i dëmton edhe e dëmton krizën, e sellon akoma më shumë krizën, sepse ata nuk kanë përdorimi i deklaratave të tyre, pra duke përdorur ndërkombëtarët për të përforcuar opinionin e tyre apo qëndrimin e tyre ndaj popullit apo ndaj njerëzve që ne kemi të drejtë dhe pala tjetër nuk ka të drejtë. Këtu nuk besoj se njëra palë ka më shumë të drejtë se tjetra. Këtu jemi në situatë krize pa tjetër, situatë të pazakont, një situatë, ju ndoshta të pazakont se kemi qenë në krizat të tjera, por jemi një situatë që ne duhet ta zgjidhim. Dhe besoj se kjo ka qenë një qëndrim i qartë, sidomos nga disa ambasada, që ne duhet ta zgjidhim vetë këtë situatë. Po mendoj se për shkak se ata e dinë që nuk kanë besimin e shqiptarëve, gjithmonë ndërkombëtarët janë parë si afirmues apo konfirmues të tyre. Pra ne kemi këta me vete, e dim që s'na besoni ne, po të paktën besojuni Brukselit apo. Prandaj të dyja palët kërkojnë ti përdorin, mendoj unë, ndërkombëtarët si Dgjoj, kjo është bërë shpesh, edhe patjetër që do ndodhe edhe më tej, do ndodhin nga të gjitha palët, do ndodh. Ata mund të kenë një rol këshillues në këtë mes, dhe shpesher dhe unë flas me ta dhe i pyes për gjëra të ndryshme, por për t'i përdorur publikisht me deklarate të ndryshme që përforcojnë një qëndrim apo tjetër, unë mendoj që kjo e dëmton. Megjithatë duhet të thotë që edhe ndërkombëtarë sikur ndonjëherë tjetër kanë qenë, të paktën i kanë artikuluar vetë këto qëndrime. Të paktën pam Juncker dje, i cili pothuajse hapur shprehu idenë që zgjedhjet duhen mbajtur në 30 qershor, apo ka patur deklarata të tjera të cilat e kanë thënë këtë gjë, pra që zgjedhjet duhen mbajtur, pra kemi patur ndoshta sikur ndonjëherë tjetër një lloj pozicionimi, mund ta interpretojmë kështu të ndërkombëtarëve deri diku mbase edhe jo në favor shumë të opozitës që ka dalë në rrugë? Si do ta interpretojmë? Nuk e di. Shpesh herë kur dëgjoj deklaratat e tyre, mundohem që t'i shkoj edhe të shoh të gjithë deklaratat, se shpesh herë për shembull mediat kapin një fjali dhe thonë dhe heqin jashtë kontekstit. Flas për deklaratat që janë bërë publikisht, dhe që kemi dëgjuar. Shpesh herë domethënë nuk e shikoj që media e përdor këtë pjesën për të theksuar diçka më shumë nga deklaratat e tyre dhe ndoshta heq edhe jashtë kontekstit, se më ndodh shpesh për shembull që mund të jem referuar një lloj deklarante dhe të më thonë që dëgjoj nuk e kemi thënë këtë, e kanë hequr jashtë kontekstit dhe duhet jemi të kujdesshëm pra kur përdorim deklaratat e tyre dhe themi që pse e kanë bërë këtë apo pra të hedhim akuzat të tilla. Në rastin e dieshëm, nuk e di çfarë është biseduar mes tyre, nuk mund të them që ishte një deklaratë e fortë apo jo e fortë. Ishte një deklaratë që ndoshta në mënyrën se si mund ta ketë justifikuar zoti Rama ka bërë sens, por nuk mund të them që nuk mund të kemi një gjykim mbi këtë. Siç mund ta shikojmë nga rezultatet e deri tanishme të politikës shqiptare, ka kaos, ka mos kuptim, ka shtyrje të afateve të zgjedhjeve. Disa thonë këta nuk janë gjendje që të menaxhojnë një çerdhe, fëmijësh jo më një shtet. Edhe njerëzit, Rudin, janë duke pritur për një brez tjetër. Duan një ndryshim rrënjësor, edhe realishtet duan një rifreskim politikës shqiptare. Ju jeni prezantuar politikë edhe si një prej personave që mund të sjellë këtë, pra një tjetër lloj kulture politike në vendin tonë. A mund të dalim, a mund të kemi një tjetër lloj kulture përveç kësaj, sharrosjes totale gjatë gjithë kohës? Tani përpara se të dalim te kjo pjesa, dua që të theksoj edhe një gjë tjetër që mendoj që është e rëndësishme, sidomos për krizën aktuale dhe për vendimin e presidentit që mori ditët e fundit apo dje që shpjegoi. Mendoj se ai duhet kishte përfshirë dhe faktin se duhet një reformë zgjedhore. Pra, nëse ne flasim për të pasur zgjedhje të ardhshme, atëherë si do sigurohemi pra si vend që do kemi këto zgjedhje, pra si do arrim që të kemi zgjedhje të lira apo të ndershme të luftojmë fenomenin e shitblerjes së votës. Pra, fakti që nuk përfshihet si gjë tregon që ka një anashkalim të rolit të
parlamentit. Ka një anshkallim të rolit të opozitës, ka një anshkallim në mënyrës se si funksionon parlamenti dhe kjo gjë mendoj unë presidenti do ta shikojë me vëmendje dhe të reflektojë mbi këtë gjë sepse ai tha shprehimisht që opozita jashtë parlamentit po delegjitimon institucionet e Shqipërisë, pra po delegjitimon parlamentin dhe nuk është e drejtë kjo gjë, apo jo. Nëse ai vërtet është i bindur për këtë gjë, atëherë ai duhet të ngrejë peshën e parlamentit, duhet i thot parlamentit që ju duhet të merreni me reformën zgjedhore dhe të siguroni që në 6 muajt apo vitin e ardhshëm ne të kemi një reformë zgjedhore që adreson të gjitha problematikat e ndryshme që ka opozita jashtë parlamentit, që kanë shoqëritë civile, që ka populli shqiptar, të rishikojmë sistemin aktual, ndoshta ky është një sistem që ka sjellur këtë, ka prodhuar këtë lloj krize, pra të merrim më seriozisht kur themi që ne duam të kemi një zgjidhje të krizës. Nuk mund të thjesht të hedhim topin dhe pastaj mos bëjmë asgjë tjetër, sepse në këtë rast ne vetëm e thellojmë krizën. Në rastin që nuk kemi dialogim midis palëve dhe opozita jashtë parlamentit thot shprehimisht unë nuk ulem me zotin Rama dhe nga ana tjetër zoti Rama thot po ashtu që ne do kemi zgjedhje me 30 qershor dhe kemi presidentin që thot do shtyhen zgjedhjet pa thënë se kur do jenë këto zgjedhje, atëherë ku jemi ne këtu? Pra çfarë do bëjmë neve në këtë mes? Duhet ketë, pra shprehimisht ne duhet themi që dakor, ne duhet të kemi një gjykatë kushtetuese në 6 muaj në vijim, duhet të kemi një reformë zgjedhore që do adresoj problemin e shitblerjes votës, duhet të kemi rishikim të sistemit për të parë se ndoshta ky sistemi tanishëm ka bërë që partitë politike të kenë një mungesë të theksuar të demokracisë brenda tyre dhe ka bërë që shumë prej deputetëve të jenë të revoltuara, por të marrin nisma pra të pavarura etj etj. Dhe pastaj do flasim, do të kemi edhe një hapësirë tjetër pra për këtë shpresë që ju thatë në lidhje me të pasur një hapësirë në parlament për njerëzit që duan një shpresë të re, që të kenë një përfaqësim më shumë, një gjenerat tjetër. Për thoni atë do të vi si pasojë e këtyre pikave të tjera. Absolutisht, sepse duhet jemi realist, nuk është gjë e lehtë. Nuk është gjë e lehtë për ta thënë edhe për gjë lehtë për ta thënë edhe gjë e vështirë për ta bërë, sepse njerëzit të krijosh ndoshta një parti apo një lëvizje etj do shumë mundim, do shumë financë, por edhe në fund fare është kjo reformë, pra ky kod zgjedhor dhe ky sistem aktual që e bën gati të pamundur për të marrin votat atje. Për të marrë atje. Kështu që në seancën e nesërme nëse do të kërkohet për të votuar për presidentin, dihen që duhen 94 vota dhe natyrisht janë tek ju tek opozita parlamentare. Ju për çfarë do të negocioni për të dhënë votën për pro presidentit ose do të votonit pro shkarkimit të tij? Edhe një herë dua ta them sepse ka një paqartësi në media. E para në konferencën e kryetarëve erdhi një propozim nga Partia Socialiste për një mocion për debat, jo për shkarkim. Është tjetër gjë. Mocioni për shkarkim kërkon 35 firma nga deputetët. Ju po thoni që këto nuk janë marrë? Nuk janë marrë. Patjetër që ata mund të kenë, patjetër, por unë vetë nuk kam parë një mocion të tillë që të ketë ardhur një propozim, pra një propozim të tillë nga deputetët nga 35 deputetë. Ky është jo për shkarkim. Ky është mocion. Që ju nesër për shkoni seancë për debat. Dhe po të nuk e di nëse projekt rezoluta është bërë mediatike. Madje unë jam surprizuar që projekt rezoluta ka qenë shumë e butë deri diku. Domethënë po të shikosh aty unë e kam marrë sikur majoranca ka bërë një si tip qortimin ndaj presidentit, po ta shikosh aty thot i kërkojnë presidentit për reflektim. Për reflektim. Nuk e di, domethënë ndoshta ky është një paralajmërim i tyre, ndoshta një presion që i bëjnë presidentit. Por nga ana tjetër shikoj që presidenti nuk është se është i friksuar nga kjo gjë. Nuk besoj se presidenti është i mërzitur nga kjo gjë, madje shikoj një taktik politike që gati në vetë viktimizim që dëgjoni se unë po shkarkohem se po bëj një akt shtetëror për Shqipërinë etj etj. Mendoj se duhet t'i ulim të lloj tonesh edhe të merremi me zgjidhjen e krizës dhe mos bëjmë populizma. Është dramatike, është më dramatike se ç'duhet, Po nëse nesër Partia Socialiste dhe majoranca do t'ju vinte përpara kësaj zgjedhje, ju do të votonit për shkarkimin e Metis? Dëgjoj, ne mund ta bëjmë dhe vetë. Po ta propozojmë dhe vetë.
Ne i kemi votat, nuk kemi 35 deputet që mund ta bëjmë të lloj emocioni. Nuk është çështja aty do votojmë se votojmë. Ne do të shikojmë gjërat hap pas hapi. Do shikojmë gjërat nëse vërtet presidenti do konsultojmë, do shikojmë. Ai thotë që ai ka përdorur frymën e kushtetutës, domethënë sepse besoj se dhe zoti Meta e di vetë që e ka shkel kushtetutën. Nuk është gjë që ai thotë që po të shikosh, domethënë ai di shumë mirë që i ka të kaluar kompetencat e tij. Ka një kushtetutë që thotë që patjetër që presidenti ka rolin unifikues të popullit të sovranit, por nga ana tjetër jemi dhe një republikë parlamentare. Nga ana tjetër ka dhe një nen të veçantë që thotë që presidenti nuk mund të tejkalojë kompetencat e tij, neni 94. Pra, presidenti, domethënë, është në një situatë shumë të vështirë. Nëse do flasim për kushtetutën, është gjë tjetër. Nëse do flasim akti i tij është legjitim për shkak se jemi në një lloj situate shumë të vështirë, të pazakont, është një tjetër gjë. Por unë do doja që zoti president të kishte pasur më shumë përpjekje, dhe të kishte pasur disa gjëra konkrete, disa thirrje konkrete për reformën zgjedhore, për dialogimin, për gjykatën kushtetuese që të ngrihet sa më parë, pra të kishim disa hapa konkrete. Që të përmirësoheshin zgjedhjet pra, jo? Po edhe, më fal, mos e le pa përmendur dhe datën, që në fakt ai e ka për detyrë ta caktojë si datën e zgjedhjeve vendore dhe parlamentare. Pra, ju po thoni që nëse zoti Meta i bie ke qenë në shkelje të kushtetutës, mendoni që veprimi i tij, sepse ai e paraqiti atë si një paqëtim, pra midis dy palëve konfliktuale, si një ndërhyrje e detyruar për të shmangur një konflikt social dhe civil në Shqipëri, po ju mendoni që realisht arrin këtë? Pra shmangjen e konfliktit, apo në fakt i hedh benzinë zjarrit ajo që bëri? Pikërisht, pra, kjo është dilema që unë jam, që po mendoj me veten time, dhe më thënë, kjo është dilema, sepse nëse presidenti vërtet do që ta evitoj këtë lloj luftë civile, dhe kjo fakt ka qenë nga thirrjet e mia kryesore para se kjo të ndodhte, para se ky vendim të merrej, pra presidenti duhet kishte pasur një përpjekje më të thellë dhe do të kishte kërkuar akoma më shumë dialogim midis palëve, duhet kishte thënë disa hapa konkrete se si mund të ndodhë kjo, pra evitimi i luftës civile, se mund të ketë akoma luftë civile, nga e di presidenti që kjo nuk do të ndodhë. Kupton? Kështu që nuk shikoj, domethënë, një përpjekje reale, dhe ndoshta kjo është thjesht mënyra se si e shikoj unë, me një lloj skepticizmi, por duke parë historinë dhe politikën e përgjithshme të 30 viteve të fundit, mendoj se është e drejta ime që të jem skeptike për këtë gjë. Thjesht për të bërë një pyetje në fund, sepse tani më sa kohë u bë që jeni në politikën e angazhuar, u bë gati 2 vjet e gjys, gati 3 vjet. 2 vjet e gjys. Natyrisht që keni, le të themi, kundërshtarët tuaj politik, që natyrisht janë e majta, por gjithsesi jeni të anatemuar edhe nga tuajt apo nga Partia Demokratike. A ka patur një moment që jeni penduar për këtë angazhim? Jam e sulmuar akoma më shumë nga Partia Demokratike. Akoma më shumë? Po, patjetër. Sepse shikoj që të gjitha mediat që janë të lidhura me ta, që janë të hapur që janë të lidhura me Partinë Demokratike, sulmojnë shumë shpesh dhe më vjen keq për këtë, sepse unë nuk do kisha sulmuar kurrë një koleg timin apo një kolegën time për një vendim të caktuar që mendoj pasbindjeve të veta. Është pasbindjeve të tyre. Çfarë ka dhëmbur më shumë në këtë histori? Çfarë ju ka dhëmbur më shumë në këtë sulm? Dgjoj, unë nuk është se më ka dhëmbur, sepse kur beson vërtet në ato që bën, duhet të jesh i fortë dhe duhet të jesh i bindur që kjo është rruga që ti duhet zgjedhësh. Përndryshe atëherë sulmet do të dëpërtojnë dhe do bësh akoma edhe më i pafuqishëm ndaj njerëzve që përfaqëson etj. Për mua ka pas efekt të kundërt, më ka bërë akoma më të fortë dhe nuk më ka ndikuar fare këto sulme të ndryshme, sepse shikoj që shpesher këto sulme vinë për shkak të pendimit që ata kanë, që e kanë marrë këtë lloj vendimi. Dhe më vjen keq për disa prej tyre, por është një realitet në fakt pasime pishmane. Do të thotë që sot nuk do uroni kryetarin e partisë për ditëlindjen. Ka ditëlindjen kryetari për Lulzim Basha sot. Nuk e dija, në fakt nuk e kam, nuk e dija se nuk e di shumë kolegëve, nuk është, besoj se është ditëlindja e urojmë të gjithëve. Besoj që është gjë e mirë kur ja urojmë datëlindjet të kryetarëve të partive, sepse do të thotë që nuk është se jemi kaq të verbër ndaj liderëve. Dikur jetoni me 16 tetorin e Verogjës dhe ke shumë drejtë që në vizionatë.
Udina Hajdari, zonja Zotrinj, ishte me ne, është deputete e Partisë Demokratike në Kuvendin e Shqipërisë, kryetare e grupit PD-s atje. Udina, faleminderit për kohën. Faleminderit shumë. Suksese. Ne e kemi mbyllur këtu pak a shumë, do t'jap ty fjalën për ceremoninë finale. Për të kaluar stafetën është ditari, do jetë Denisa Pasholli pas pak, për t'ju informuar me gjithçka që vjen të fundit pra nga vendi dhe jo vetëm, dhe ne lëm takim nesër në orën 7, si për herë do të jemi këtu me Dita Jonë për t'ju informuar si për herë dhe për t'ju bërë shoqëri nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Shihemi nesër. Bashkë. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Salej. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.